And finally, we start the side event, Justice Reform and Enlargement in Southeast Europe 6. We don't use Western Balkans in Tirana Connectivity Forum. We are part of Europe. We use Southeast Europe 6. We are very, very happy to have here with us Minister Manja. Mirë se erdhët zoti ministër, po vazhdoj në Shqip, edhe ndoshta pulë kohë paksa edhe përkthyesve të ndjekin. Ministri Albulena Haxhiu nga Kosova, Ministra e Drejtësisë, do na bashkohet për pak sekonda. Kemi kënaqësinë të kemi mikun ton Bojan Mariçik, Ministrin e Drejtësisë Maqedonisë së Veriut, mik i forumit, që na është bashkuar me gjithë ngarkesën e fortë, domethënë të punës, janë zgjedhjet Maqedoninë e Veriut këto ditë online nga Shkupi. Edhe ambasadorit Vos në fakt nuk po i uroj mirëseardhjen sepse është në shtëpinë e tij, side eventi është organizuar në bashkëpunim dhe me mbështetjen e ambasadës holandeze në Tiranë. Pyetja që mund t'i bëni vetes është pse reforma në drejtësi, pse ky event, kjo tavolinë rrumbullakët është pjesë e Tirana Connectivity Forum. Janë dy arsye kryesore. Arsye e parë është sepse reforma në drejtësi është rezultat direkt i metodologjisë së re të zgjerimit. Forcimi dhe qeverisja e institucioneve është një nga qëllimet kryesore të kësaj metodologjie dhe ne jemi me të vërtetë shumë të kënaqur dhe shumë të fokusuar me këtë. Për më tepër që reforma në drejtësi ose grupi cluster i fundamentaleve, cluster fundamentals, kushtozon të gjithë kapitujt që janë në metodologjinë e zgjerimit. Pa progres në kapitull në clusterin e fundamentals, nuk mund të mbyllet ose mund të mbyllet vetëm përkohësisht asnjë kapitull nga të 30 ose 31 ose 32 që mund të ketë çdo vend. Prandaj reforma në drejtësi edhe puna e mirë e institucioneve të reformës në drejtësi kushtozon të gjithë procesin e zgjerimit. Për sa i përket këtij eventi, dy fjalë për iniciativën që kemi zhvilluar prej 2 vjetësh e gjysmë me partnerët tanë të ambasadës holandeze dhe gjithashtu me partnerët tanë shumë të vyer nga shoqëria civile në Shqipëri. Kjo është faza e fundit e këtij projekti. Në fazën e parë, neve kemi studiuar dhe kemi publikuar një hulumtim inovator mbi aplikimin dhe ndërthurjen e reformave të institucioneve me procesin e zgjerimit. Po bëhen reformat, po bëhet zgjerimi, si ti monitorojmë reformat, si reformat kushtozojnë zgjerimin, si zgjerimi kushtozon reformat, ndonjëherë edhe pengojnë njëra tjetrën. Ky ka qenë qëllimi i studimit të parë. Studimi i dytë ka trajtuar problemet dhe sfidat e fëmijërisë së reformës në drejtësi në Shqipëri. Hartimi i reformës, dizajni, strukturat, problemet dhe sfidat me vettingun, me burimet njerëzore, financiare, logjistike dhe mënyra për t'i përgatitur institucionet e reja se si të vazhdojnë punën më tutje. Në publikimin e tretë jemi fokusuar ke qëndrueshmëria dhe rezilienca e këtyre institucioneve, një herë që u krijuan. Domethënë, çfarë duhet bëjmë në mënyrë që ato të vazhdojnë të funksionojnë, të jenë reziliente dhe të mos mbarojnë për sa kohë që mbështetja e huaj me konsulencë ose me ndihmë ndryshme tërhiqet. Sot do të shikojmë fazën e fundit, ku në qendër është funksionimi i strukturave të reja të drejtësisë. Kur themi funksionimi, jemi përqendruar tek qeverisja e mirë dhe kryesisht te 3 parametra: ke burimet njerëzore, ke financat e institucioneve të reja dhe ke procedurat e brendshme. Sot ndajmë me fqinje tanë të mirë përvojat tona, përvojat e reformës në drejtësi, mësimet, sfidat që kemi kaluar, problemet që kemi pasur, por ndoshta edhe disa rekomandime të cilat ata mund t'i përdorin. Kemi planifikuar dhe në fund projektit për të çuar mbasi do ta promovojmë në Ballkan, për të çuar edhe në Bruksel për ta ndarë me kolegët dhe me partnerët e Bashkimit Evropian. Do ta përfundoj këtë fjalë duke ju falendëruar edhe një herë të gjithëve ju që jeni këtu, kolegëve të Institutit për Bashkëpunim dhe Zhvillim, partnerëve, këtu do përmend Elgën në mënyrë të veçantë, po edhe Adeën, Fioralbën, partnerët tanë
të organizatave të shoqërisë civile me të cilët kemi qenë bashkë që nga fillimi, Steven, si një nga autorët, dhe Kristofin, si një nga bashkëpunëtorët e Tirana Connectivity Forum. Ja lë fjalën zotit Reinald Vos. Thank you very much, Mr. Hachkai, Your Excellency, Minister Manya, Mr. Hilliard. It's an honor to be here. On the name of the region, I'm not going to express myself. The European Union is about diversity and unity in diversity. The unity is Europe, the diversity is also in terms of regions. So whether the region would like to call itself Western Balkans, Southeast Europe, or as others say, the Mediterranean region, is all good for me. This year, we celebrate the 50th anniversary of diplomatic relations between the Netherlands and Albania. Our two countries are both convinced of the importance of the European Union and of the transforming power that the EU has. Albania's future lies in the European Union, a community of values with shared rules and regulations and a united partnership. This is why EU membership, enlargement, and the future of the EU are topics of debate in many places in our countries, in our respective parliaments and outside. And let me assure you that Albania, when it comes to values of the European Union, has a lot to offer, especially when I think of the absence of ethno-nationalism and a wonderful religious tradition. And let me compliment Albania with the progress made so far on its path of EU integration, despite the challenges, the challenging times and circumstances. Albania has made important steps over the last years. It has become very clear that the progress in the field of rule of law determines, to a large extent, the speed of the process of integration. In particular, we are looking forward to a solid track record in the fight against organized crime and corruption, including high-level cases. We stand ready to cooperate closely with Albania on this path. It is important that the accession negotiations now start as soon as possible, and it was a subject, of course, of the summit in Brno yesterday. No illusions, it will be a long process as a rule of law transformation is still far from completed, as we all know. The revised methodology, already referred to by Mr. Hachkai, the revised methodology for the negotiations will contribute to enhanced focus on rule of law and will contain clear provisions to prevent stagnation or backsliding. In short, the Dutch approach will consistently remain strict, fair, and, as we say, engaged. Our cooperation with CDI is an example of this engagement. We support Albania to reach the goals and fulfill the commitments made. I'm pleased to see civil society being actively engaged on the integration and reform agenda. There is no doubt that their role and contribution as a healthy part of the civil society is crucial in the integration process. In my early days as ambassador to Albania, Mr. Minister, I have had the pleasure to meet with you and several officials of the new and re-established judicial institutions. I'm impressed by your commitment, open door policy, and engagement with external partners, offering more transparency, being more accountable, and keeping an open dialogue with civil society. Institutional resilience, the term has also been mentioned by Mr. Hachkai, is another important dimension associated with the ability to withstand challenges, adapt to changing context, and continue performing. Resilience is key to the future of the judicial system. Independent, transparent, accountable institutions that are also effective, efficient, and predictable. What is very important and a high expectation by all actors, institutions that deliver justice. Having presented here today ministers of justice from North Macedonia and Kosovo provides a chance to bring on the table food for thought on the judicial reform, the system and tools needed to turn such a high-risk endeavor into a high return.
As I mentioned at the beginning, the Netherlands remains committed to the enlargement of the European Union and remains engaged in Albania to support the country and work with Albanian institutions and with the Albanian civil society, in which we see a resilient partner and an important contributor to the European future. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Ambassador. Your Excellencies, ladies and gentlemen, a very warm welcome to this morning's talk with Justice Ministers on the progress of the so-called fundamentals cluster Ardian referred to already a couple of times. And of course, a very special welcome to our three distinguished guests, His Excellency Ulsi Manja, Minister of Justice of Albania, Her Excellency Abdulena Aciu, Minister of Justice of Kosovo, and His Excellency Bojan Maricic, Minister of Justice of North Macedonia, who is joining us digitally. Thank you very much for being with us. My name is Christophe Filion from the University of Oslo, and I have the honor to moderate this morning's talk, which is an event, I should mention, organized in the framework of the initiative Monitoring and Supporting Albania's Reform on its Path to the EU, implemented by the Cooperation and Development Institute and supported also by the Dutch Embassy in Tirana. The general theme of our exchange this morning is the so-called cluster of fundamentals, which is, as we heard already, a central feature of the whole accession process. The notion of fundamentals refers to those areas of accession preparations which, in the words of the European Commission, are, quote, essential for success on the EU path. They concern, in particular, the functioning of democratic institutions, of public administrations, and the justice systems of the candidate states. Following the new enlargement methodology the ambassador just referred to a couple of minutes ago, progress of candidates' reforms in relation to those fundamentals is essential for any progress of the whole accession process. Progress in the fundamentals cluster determines both the start, the advancement, and the closure of negotiations in all the other accession chapters. So, without progress in relation to those fundamental areas, accession negotiations as a whole will not go ahead, and so the whole accession process will get stalled. The Berdo Declaration of yesterday made that point, that fundamental conditionality, very clear. EU and Western Balkan leaders agreed that, I quote, EU support will continue to be linked to tangible progress on the rule of law and socio-economic reforms, as well as to partners' adherence to European values, rules, and standards, end of quote. But the leaders also underline that the credibility of the commitments to the primacy of democracy, fundamental rights, and the rule of law depends, I quote, on the meaningful implementation of necessary reforms and building a solid track record. In short, the importance of genuine progress in relation to the fundamentals cannot be overstated. So where do we stand in terms of progress in fundamental pre-accession reforms? One particular interesting area underlined already by Ardian is the justice sector and the rule of law more particularly. How much has been done, and perhaps more importantly, how much remains to be done on this terrain? What are the impediments to progress, and how can the EU and the member state help, particularly since the launch of the new enlargement methodology, which indeed foresees a much more active involvement of the member states? Minister Manja, I'm turning to you, inviting you perhaps to start with a couple of remarks, and then I will give the floor to Minister Aciu, followed by Minister Maricic, who is online with us. Minister.
e Kosovës zonja Haxhiu, nderuar Ministri i Drejtësisë Maqedonisë Veriut, zoti Mariçik, nderuar zoti Vos miku im, ambasadori që u largua dhe dua ta falenderoj për vlerësimin dhe fjalët e mira që ai tha për punën tonë, nderuar profesor Hion, të nderuar pjesëmarrës. Rajoni i Ballkanit Perëndimor dhe Mogjor mbart një sfida në disa fusha, ku padyshim ajo e drejtësisë mbetet një nga sfidat kryesore për gjitha vendet tona, me qëllim përmbushjen e detyrimeve drejt integrimit evropian dhe forcimit shtetit të drejtës. Unë dëshiroj t'ju falenderoj për këtë organizim rajonal. Unë në fakt bashkë me Maqedoninë e Veriut dhe Kosovën po punojmë për reformimin e sistemeve tona të drejtësisë. Lejoni të ndaj këtu me ju ecurinë e kësaj reforme dhe arritjet e Shqipërisë, ku përparimi është i dukshëm, edhe pse punë të mëdha na presin përpara. Kemi përfunduar me ndërhyrje të legjislacion, ku vota unanime për ndërhyrjen në kushtetut solli vullnetin politik të pozitës dhe të opozitës në të njëjtin qëndrim, duke përkrahur ndryshimet ligjore dhe kushtetuese. Kemi arritur të kemi një proces vetimi rezultativ, edhe pse jo të pritshëm në nivele të tilla të larta të largimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Një proces vetimi i cili po sjell një transformim të vazhdueshëm të sistemit gjyqësor shqiptar, me synimin e plot kthimin dhe rritjen e besimit publikut në sistemin e drejtësisë dhe sigurimin e pavarësisë gjyqësorit për një shtet fort të drejtës. Organet e vetimit funksionojnë me kapacitetet plota dhe ky rivlerësim i gjyqtarëve dhe prokurorëve po zbatohet në monitorimin e rreth të operacionit ndërkombëtar të monitorimit. Aktualisht janë vetuar 450 gjyqtarë dhe prokurorë, 60% e cilëve ose janë larguar nga komisionet e vetimit, ose janë ndërhequr nga sistemi. Një shifër e pa precedent kjo për sistemin e drejtësisë tonë. Kjo reformë nuk do të ishte esenciale pa ngritjen dhe funksionimin e institucioneve të reja të drejtësisë, të cilat kanë patur dhe do të vijnë të kenë mbështetjen e qeverisë shqiptare dhe Ministrisë Drejtësisë për përmbushur objektivat e tyre për një sistem drejtësie të pavarur, profesional dhe me integritet, ku forca e ligjit do të eliminojë një herë mirë sistemin e pamëshkueshmërisë dhe të korrupsionit. Ka përfunduar procesi i krijimit të institucioneve të pavarura të qeverisë gjyqësore, si Këshilli i Lartë Gjyqësor, Këshilli i Lartë i Prokurisë dhe Inspektori i Lartë i Drejtësisë. Është ngritur një arkitekturë e re gjithëpërfshirëse institucionale për luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar e përbërë nga Prokuria e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, Bureja Kombëtare e Hetimit, gjykatat kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, funksionalizimi i gjykatës lartë dhe i gjykatës kushtetuese. Arritjet kryesore të reformës drejtësi këto 5 vitet e fundit, padyshim janë të shumta, por miratimi i gjithë kuadrit ligjor në drejtësi evidenton më së miri ndryshimin rrënjësor dhe rindërtimin e sistemit drejtësisë sipas modelit evropian, bazuar në një sistem vlerësimi të aftësive profesionale gjyqtarëve dhe prokurorëve, vlerësim të integritetit dhe pastërtisë figurës. Ndryshimet kushtetuese dhe paketa ligjore e reformës drejtësi janë një garanci për pavarësinë e gjyqësorit dhe integritetin e magjistratëve, për të çdo ndikimi për të siguruar llogaridhënie dhe efikasitet në sistemin e drejtësisë. Tashmë jemi në fazën e dytë dhe më të rëndësishme, ato të konsolidimit të reformës në drejtësi, duke synuar një finalizim të plot të gjithçka nevojitet për qenë dhe më lejoni për modestin, modeli i parë në vendet e rajonit e Mogjor i reformës më të plot në sistemin e drejtësisë. Reformë unike në llojin e vet. Rrugtimi ynë do të mbështesë e rreshtimin e mandatit të organeve të vetimit për të përfunduar me sukses
dhe kaluar në filtr gjithë trupën e gjyqtarëve dhe të prokurorëve, si dhe do të mbështes organet e reja kushtetuese të sistemit drejtësisë. Ne jemi këtu për të dhënë shembull të arritjeve, por dhe për të mësuar nga gabimet tona, me qëllim fitimin e kohës të një procesi të pakthyeshëm, ato të integrimit të vendit tonë në Bashkimin Evropian. Kusundimi i ligjit, funksionimi demokratik i institucioneve, reforma në administratën publike dhe reformat ekonomike do të jenë kryefjala e këtij procesi. Dhe ne, si Ministri Drejtësie, lider në kapitullin 23 gjyqësori dhe drejtat themelore, i cili është kapitulli fundamental që hapet i pari dhe mbyllet i fundit, dhe institucion kontribues në kapitullin 24 drejtësia, liria dhe siguria, po punon për të zbatuar metodologjinë e re të zgjerimit, por e duke plotësuar 4 parimet kryesore: kredibilitetin, angazhimin politik, ndjekjen e procesit dinamik dhe duke ndjekur të gjitha hapat dhe udhërëfysit e procesit. Dëshiroj të theksoj këtu se Ministria e Drejtësisë ka përfunduar procesin 1 vjeçar punës për hartimin e paketës strategjike për fazën e 2 të zbatimit reformës drejtësi për vitet 2021-2025, një dokument strategjik që synon jetësimin e vizionit për një sistem drejtësie të pavarur, llogaridhënës, taksesueshëm, transparent dhe eficient, që mbron të drejtat e njerëzit dhe i shërben shoqërisë sipas standardeve evropiane. Së fundmi, por jo nga rëndësia, në këtë tryezë jemi bashkërisht jo vetëm për të dhënë arritjet dhe sfidat tona, por dhe për të ndërtuar e ndarë eksperiencën në këtë proces të përbashkët, si në reformën drejtësi, ashtu edhe në bashkëpunimin ndërkombëtar gjyqësor me të gjitha vendet e rajonit, por dhe më gjerë. Përfitoj nga rasti të theksoj këtu bisedimet për intensifikim të marrëdhënieve me Maqedoninë e Veriut dhe shkëmbimi përvojave në procesin screening për kapitujt 23-24 në procesin e integrimit dhe rishikimin e marrëveshjeve tona në fushën penale. Në nënshkrimin e marrëveshjes bashkëpunimit gjyqësor në fushën civile me Kosovën, pasi kanë përfunduar negociatat dhe kanë konkluduar draft marrëveshjen për ndihmë të ndërsjelljes juridike në çështjet civile dhe tregtare, dhe që shumë shpejt ne do ta nënshkruajmë me Ministrin e Drejtësisë Kosovës në mbledhjen e radhës të 2 qeverive. Me malin e zi, po ashtu do të shijoj intensifikimi dhe dhënia e mundësive të shkëmbimit të eksperiencave në procesin e pre-screening e më shumë vendeve të rajonit për të ndjekur frymën e instrumentit Open Balkan në fushën e drejtësisë, si kryesor në kapitullin 23 të procesit të integrimit. Edhe ja shumë faleminderit për mundësinë që më dha sot, që së bashku edhe me kolegen time Haxhiu dhe Ministrin e Maqedonisë Veriut Mariçik, të ndajmë dhe shkëmbejmë eksperiencat tona lidhur me reformimin e sistemeve tona drejtësisë, por jo vetëm. Faleminderit. Thank you very much, Minister. Thank you very much, Minister, for this tour d'horizon of the reforms that, of the massive reforms that have been undertaken in Albania. I'd be very interested to hear more about the lessons, indeed, that have been learned from this fundamental reforms in terms of perhaps unexpected results of the reforms, which might be important lessons to be learned also for the colleagues in the region who might be inspired by the comprehensive reform you have undertaken. But before you come back to this, perhaps account of the unexpected consequences of some of the reforms you undertook, I'm turning now to Minister Abdulena Achu to give us some account about the progress being made in Kosovo in terms of the fundamentals cluster and in particular the justice sector. Minister, the floor is yours. Faleminderit shumë për fjalën, profesor Hyljan. Faleminderit po ashtu për ftesën në këtë panel shumë të rëndësishëm. I nderuar Ministri i Drejtësisë së Republikës së Shqipërisë, zoti Ulsi Manje, i nderuar Ministri i Drejtësisë së Maqedonisë së Veriut, zoti Bojan Mariçik, të nderuar pjesëmarrës dhe të pranishëm të tjerë. Si Ministre e Drejtësisë së Republikës së Kosovës, padyshim që me kënaqësi do të ndaj
me ju rrugën që po e ndjek Republika e Kosovës për të arritur një reformë të suksesshme në drejtësi. Së pari më lejoni që ju njoftoj që Qeveria e Republikës së Kosovës është zgjedhur në këtë vit, pra në muajin mars të këtij viti, pas një procesi zgjedhor që kemi pasur më 14 shkurt. Pra jemi qeveri e re. Arsyeja pse po e përmend këtë është për faktin se dy nga arsyet kryesore sepse kemi pasur mbështetje të madhe qytetare, kryesisht nga rinia, pra të rinj dhe të reja tona, por edhe nga vajzat dhe gratë, janë pikërisht zotimet tona për shtetin e së drejtës apo për sundimin e ligjit dhe zhvillimi ekonomik si nevojë urgjente për Republikën e Kosovës. Dhe padyshim që këto janë të ndërlidhura. Prandaj, qeveria jonë, por edhe unë si ministre e drejtësisë jemi të fokusuar për adresimin e problemeve me të cilat përballen qytetarët. Pra është shumë e rëndësishme që të punojmë dhe të angazhohemi në sundimin e ligjit dhe në zhvillimin ekonomik të vendit, që i hap vendet e reja të punës, rrjedhimisht edhe i mban qytetarët tanë në republikat tona, dhe jo që të largohen nga vendet tona. Pra, jemi të përqendruar në çështjet fundamentale, siç janë sundimi i ligjit, rritja ekonomike dhe reforma në administratën publike. Dhe konsideroj që duke ndjekur prioritetet tona, jo vetëm që do të kemi rezultate konkrete, por padyshim që edhe kjo do ta ketë efektin në rrugën e Kosovës drejt integrimit në Bashkimin Evropian, që është një qëllim afatgjat i Republikës së Kosovës. Lejoni t'ju njoftoj për 4 prioritetet e Ministrisë së Drejtësisë dhe për cilat kemi ndërmarrë tashmë veprime pavarësisht që jemi qeveri e re, brenda këtyre 6 muajve kemi ndërmarrë veprime konkrete. Së pari sa i përket reformës në drejtësi, kemi miratuar strategjinë për sundimin e ligjit dhe kemi nxjerrë mësimet nga një proces i gjatë, pra cilat janë nevojat e sistemit drejtësisë dhe si duhet rritet transparenca, efikasiteti dhe barazia, drejtësia për qytetarët e Republikës së Kosovës. Më tutje është lufta ndaj krimit organizuar dhe korrupsionit, adresimi i dhunës në familje, dhunës në baza gjinore, po ashtu që konsiderohen që janë si fenomene të cilat e shkatrojnë një vend. Prandaj e kemi vënë si top prioritet në kuadër të Ministrisë së Drejtësisë adresimin e këtij fenomeni negativ. Po ashtu adresimin e krimeve të kryera gjatë luftës së fundit në Kosovë, sepse besoj pajtohemi të gjithë që nuk mund të ketë drejtësi pa ndëshkim të kriminalëve të luftës. Lidhur me reformën drejtësi, në muajin gusht të këtij viti, Qeveria e Republikës së Kosovës, siç e përmenda, ka miratuar strategjinë për sundimin e ligjit, e cila është një nga proceset më gjithëpërfshirëse dhe më detajuara të reformës në drejtësi. Strategjia e përsundimin e ligjit përmban 4 objektiva strategjike, siç janë forcimi i gjyqësorit dhe prokurorisë, forcimi i drejtësisë penale, forcimi i qasjes në drejtësi dhe forcimi në luftën kundër korrupsionit, si dhe tregues të tjerë të veçantë për të matur arritjet e tyre në vitet e ardhshme. Në përputhje me zotimet tona, ne jemi duke punuar për vettingun në sistemin e drejtësisë. Tash vettingu në sistemin e drejtësisë, por edhe të sigurisë, sidomos në nivelet e larta të sigurisë, është një kërkesë shoqërore. Pra, po i kthejmë fillimit që arsyet se pse qytetarët ne na kanë mbështetur aq shumë, pra mbi 50% është pikërisht fakti që ne kemi dhënë zotime para qytetarëve që do të verifikohen personeli i institucioneve të drejtësisë dhe sigurisë. Në këtë drejtim, ne kemi përfunduar koncept dokumentin për zhvillimin e procesit të vettingut në sistemin gjyqësor dhe prokurorial, dhe i cili në javën e ardhshme, pra të mërkurën e javës ardhshme, do të miratohet në qeveri dhe që i hap rrugën ndryshimeve kushtetuese dhe ligjore. Në këtë drejtim, unë jam shumë e lumtur që Zoti Manja adresoi çështjen e konsensusit edhe me subjektet opozitare në raport me reformën në drejtësi, për faktin se reforma në drejtësi për qytetarët tanë është shumë e rëndësishme, saqë duhet të ketë pajtime të plota ndërmjet pozitës dhe opozitës. Unë jam shumë e bindur që njësoj do ta kemi situatën edhe në Republikën e Kosovës, pra ku do ta kemi mbështetjen edhe të opozitës, por po ashtu edhe shoqërisë civile që luan rol shumë të rëndësishëm për Republikat tona në
synimet tona për sundimin e ligjit. Unë gjatë kësaj kohe kam pasur takime, do të thënë shfrytëzova këtë vizitën time në këtë panel për të takuar përveç Ministrit Drejtësisë, të cilin e falenderoj për gatishmërinë për ta ndihmuar Republikën e Kosovës në këtë drejtim, por po ashtu kam takuar edhe institucionet apo bartësit e institucioneve që kanë dalë nga reforma në drejtësi, për të parë për së afërmit cilat janë sfidat që kanë kaluar në këtë proces dhe po ashtu për të marrë mësime nga ky proces në mënyrë që aty ku Republika e Shqipërisë ka mundur ta bëjë më mirë, ne pra të marrim mësim. Dhe në këtë drejtim sfidën më të madhe që e shoh është vakanca në institucionet e drejtësisë. Ta zëm Ministri i Drejtësisë zoti Manja përmendi një shifër alarmante që është 60% e personelit që është jashtë sistemit. Pra në fillim fare është konsideruar që ndoshta maksimumi që do të largohen nga sistemi do të jetë deri në 30%. Do të thonë nuk është pritur që do të kemi një shifër aq të lartë të personelit që ka mbetë jashtë sistemit. Nuk di si mund të jetë gjendja në Kosovë, por ne kur të nisim, domethënë në këtë drejtim të punojmë, shumë e rëndësishme që të kemi rekrutime për personel të rinj në sistem në mënyrë që të njëjtit t'i zëvendësojmë persona të tjerë të cilët ose dorëhiqen ose nuk mund ta kalojnë vettingun. Pra, vettingu është një nga top prioritetet e Ministrisë Drejtësisë, është një proces i një rëndësie të jashtëzakonshme për Kosovën, për të siguruar integritetin dhe profesionalizmin e institucioneve të drejtësisë dhe më e rëndësishmja për ta kthyer besimin e qytetarëve tanë në institucionet e drejtësisë. Aktualisht, më vjen keq që po e them, por duhet ta theksoj që qytetarët kanë humbur besimin në këto institucione dhe niveli i besimit tek këto institucione në vazhdimsi po bie. Prandaj duhet veprime konkrete dhe angazhim i madh pikërisht që të sigurojmë që institucionet tona të drejtësisë sjellin drejtësi dhe jo zvarritje e mungesë transparence dhe në anën tjetër padrejtësi. Në ndërkohë, po ashtu jemi në përfundim të plotësimit të bazës ligjore kundër korrupsionit. Kemi përfunduar draftin e parë të projektligjit për verifikimin dhe konfiskimin e pasurisë së pajustifikueshme. Pra qëllimi i këtij projektligji është ndjekja e pasurisë dhe konfiskimi i pasurisë e cila nuk mund të justifikohet. Të nderuar pranishëm, të gjithë hapat e sipërpërmendur të reformave në drejtësi padyshim se kanë ndikim direkt apo indirekt në zhvillimin ekonomik, si një fushë tjetër e rëndësishme e mirë funksionimit të shtetit dhe mirëqenies së qytetarëve. Kjo pasi sundimi i ligjit dhe mjedisi i sigurt ligjor përveç se do të tërheqnin investimet në vend, gjithashtu do ta kishin efektin në mirëqenien e qytetarëve dhe në zhvillimin e vendit. Lidhur me këtë çështje, ne së fundi kemi miratuar ligjin për gjykatën komerciale, pra do ta kemi një gjykatë komerciale të veçantë. Pra ky ligj konsideroj që do të arrijë sigurinë juridike për bizneset vendore dhe investimet e huaja apo investimet nga mërgata. Dhe kjo gjykatë do të shërbejë komunitetit të biznesit, qoftë investime vendase apo të huaj, që do të konsiderohet si një adresë e sigurt dhe efikase për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve në aktivitetet biznesore. Aktualisht një lëndë e tillë në gjykatat tona zgjidhet ndoshta deri në 6 minimumi apo 10 vite. Dhe kjo padyshim që e cënon sigurinë juridike dhe i detyron investitorët të largohen dhe të investojnë në një vend tjetër ku sigurohet siguria, pra domethënë juridike. Të dashur pjesëmarrës, vërtet se Kosova ka një rrugë të gjatë përpara vetes për të arritur një reformë gjithëpërfshirëse në drejtësi, por ne jemi jashtëzakonisht kënaqur që tashmë kemi filluar me hapa të mirë dhe po vijojmë me hapa të sigurt drejt qëllimit final. Ne jemi të lumtur të shohim se si kjo reformë drejtësi tashmë po pritet shumë mirë nga qytetarët e Kosovës dhe mezi presin që të ndjejnë efektet e kësaj reforme, sepse qytetarët tanë janë të etur për drejtësi. Dhe në fund, pa dashur që ta zgjas më tepër, besoj se edhe ngjarja dhe diskutimi sot këtu do të na ndihmojnë në identifikimin tutje të problemeve, shkëmbimin e përvojave të dobishme për vendet tona dhe gjithashtu në hapa të përbashkët tutje në mënyrë që vendet tona të zhvillohen dhe lëvizin tutje drejt zhvillimit dhe perspektivës dhe integrimit. Duke ju falendëruar edhe një herë për ftesën dhe mundësinë për diskutuar në këtë forum, unë po e përmbyll fjalën time për qenë hapur për pyetjet eventuale apo diskutimet shtesë. Gjithashtu më lejoni t'ju uroj suksesin në punën tuaja. Jam e vetëdijshme për sfidat që kemi para vetes, sikurse edhe për vullnetin e hekur për jetësimin e planeve tona.
në fund e vlerësoj lart edhe reformën drejtësinë në Republikën e Shqipërisë dhe uroj suksese për t'i tejkaluar sa më parë sfidat që i keni. Le të punojmë shumë që t'i mbajmë të rinjtë tanë e të reja tona në vendet tona, t'i bëjmë ata që ta duan vendin e tyre dhe shteti së drejtës nuk ka alternativë. Faleminderit. Thank you very much, Minister, for underlining how much indeed lessons are being learned from the experience of Albania. And I hope we can return to this a little bit more in detail later on. Thank you also for underlining the importance beyond the introduction of the reforms that are necessary in order to meet the requirements of the European Union, how much these reforms also need to be met and supported by society at large, which at the end of the day, it's the main target of any reform, not the European Union, but your society in the first place. I'm now turning to Minister Maricic for giving us some kind of account of where the reforms stand in North Macedonia, what the impediments are, what the challenges are, before we turn to our discussion. Minister, the floor is yours. Good morning, Christoph, Professor Kilian, thank you so much. Thank you also, Ardi, for the invitation and for the opportunity. Dear colleague, Mr. Usimaya, Your Excellency, dear colleague Albulena Hagiu from Kosovo, I'm really glad to be connected to this conference, but I am also very sorry not to be with you this morning in Tirana, although I really wanted to. Unfortunately, the activities over the campaign in the local elections do not allow me to be with you this morning. I think that the topic is timely and also very interesting. North Macedonia is one of the old-timers in the waiting room for starting the negotiations with the European Union, and this is why I think we can say a lot regarding this. We got the candidate status back in 2005 together with Croatia and Turkey, and now we hope to open the negotiations as soon as possible together with our neighbors Albania. This is actually a discussion about the EU credibility when we discuss about the new methodology and about the cluster fundamentals. It goes in the same line when we discuss this cluster, the new methodology and the EU credibility, and this will be the main point of my elaboration. I would first like to say that it is good that what happened yesterday in Brdo in Slovenia, the EU Western Balkan Summit, something that became a regular practice. On this summit, EU reconfirmed its commitment to the enlargement process, commitment to further intensify engagement to take forward the region's political, economic, and social transformation of the Western Balkans. We have committed, despite the disappointment from not starting the negotiations since 2019 on, despite of this disappointment, we have decided as a government to keep the strong line of continuation of the reforms in all areas and to keep the clear strategic and political orientation towards the European Union. Of course, working in parallel with the solution of the bilateral dispute with Bulgaria. For that reason, we have adopted an action plan called Europe at Home with the purpose to give the special focus to these reforms. Many of these reforms refer to the judiciary. I would like to stress the importance also of the public statements of the officials of the European Union in the last period of time. For example, President of the European Parliament, Mr. Sassoli, stressed that the enlargement can bring immense benefits both for the region and to Europe as a whole, helping to secure a stable, prosperous, and peaceful continent, and also adding that the European Union must also keep its promises and recognize progress. We also had a recent official visit of the President of the European Commission, Ursula von der Leyen, 28th of September this year. She was in our region, and she was in Skopje as well, as part of her visit to the 6 Western Balkan countries.
She sent a clear message that the future of North Macedonia is in the European Union, and that is for the EU to deliver. Further elaborating that the accession negotiations shall be opened with North Macedonia and Albania as soon as possible, and that the first IGC intergovernmental conference shall happen hopefully before the end of the year. Why I stress this? I think that the European Union must demonstrate to all the citizens coming from the Western Balkans that it is capable of playing its role to keep its credibility alive and to deliver when promised something. Hoping to hold this IGC for North Macedonia and Albania till the end of this year during the Slovenian presidency, but also to deliver to Kosovo for the visa liberalization and for other items to other Western Balkan countries, because we all need to go step by step forward in our integration in order to keep this narrative alive and to give immense energy to the reform process. What do we have this month, and what is important and related to the new enlargement methodology? That is certainly the progress report or the country report that we expect in the second half of October for all our countries. This package of country reports will certainly give a new vision, but also a new tone to the enlargement methodology. As the ambassador mentioned, the stricter requirements to start the accession negotiations are there, but also aims at producing strong and irreversible reforms at the so-called fundamentals cluster, which certainly includes our topic, chapters 23 and 24, that are first to be open and last to be closed. This cluster remains the most complex one. This cluster produces also new duties and new documents, but also this is the cluster that moves the whole political system and the whole judicial system forward towards the Europeanization. Let me briefly elaborate on what are we doing in North Macedonia as priorities. We are in the last phase of the implementation of the strategy for the judicial reform, which was adopted back in 2017 and should be implemented till the end of next year. What we are working now on is the additional one to follow, starting from the end of next year till 2027. We also have produced human resources strategies for the judiciary and public prosecution network, which is extremely important for strengthening the capacities and also the performance and quality of the work of the Judiciary and Public Prosecutor's Office. We also have established a very well working Council for Monitoring of the Judicial Reforms that has quarterly meetings each 3 months, monitoring the implementation of the strategy, but also discussing the it serves as an expert panel for discussing the topics coming out from the judicial legislation area. We are also making continuous efforts to align the legislation with the acquis communautaire and to strengthen the mandate and the capacities of the institutions. Our strategies and our documents are in close alignment with the European Commission's report, and we in line with all the other documents relevant for our country and for this region. It is also in line with the Sofia Declaration and judicial and the rule of supporting the rule of law and good governance. I would like to open the topic that is, as I can see from the statements of my colleagues from Kosovo and Albania, the matter of vetting in the judiciary, and I think this is one of the main topics in the region regarding the judiciary. In our strategy from 2017, we have stated clearly that we would like to implement a vetting in our system. Unfortunately, the European Union did not endorse our intention to implement vetting, but they endorsed strengthening the criteria for appointment and dismissal of the judiciary, of the judges, and of the prosecutors. This is why we haven't implemented vetting, although we wanted to, but we are implementing
filtering. This should be a light version of the vetting, which does not produces quick results as it may produce in other countries, but it gradually strengthens the credibility of judiciary and its independence. We achieved a significant progress on the both priorities, aligning the national legislation with the EU standards for appointment and promotion of judges and prosecutors, judges' professional evaluation and disciplinary proceedings, case management routine, justice system monitoring, and strengthening the Judicial Council, which plays an active role in protection of the judges' independence from potential external and internal pressure, and applying the improved disciplinary rules. According to these rules, already 16 judges were dismissed in the past 2 years, and I think this is something that has proven that we are that this concept is working. We have secured. Minister, before you carry on, allow me to interrupt you. You made a very interesting point about the reaction of the European Commission to your vetting proposal. Can I just be so nosy as to ask why the European Commission was not convinced by your vetting proposal, given that this is an approach which has been applied elsewhere? Well, I think that primarily they were afraid how long it will take, the complete vetting, and what would be the consequences be. On the other hand, we already had a high-level corruption cases from the Special Prosecutor's Office that were in front of the courts already, and they thought that by opening this so-called Pandora box in the judiciary, those cases would go close to status of limitations or would be jeopardized. And I think that they thought that might cause also additional political tensions that were already very high back in 2017, but there was a governmental change. I don't know if that was the right decision to take, but this was possible. What was possible at the moment, and this is why we thought that even this kind of stricter criteria for appointment and dismissal would play the role of filtering the judiciary from corrupt and incompetent and inefficient individuals. And when the Commission takes a rather strong stance, like on this occasion, is the Commission, and that's a broader question about the implication of this new methodology, is the Commission also positively engaged by providing alternative suggestions, providing substantive guidelines as to the way your reform should perhaps go? Sure. I would just try to go on a few more points. Basically, we have done a ostensible, huge legislative reform regarding the appointments and dismissals of the judges and prosecutors, and that reform was in line with the Venice Commission recommendations and European Commission recommendations, which were in the same line, which means to give better and stronger competencies to the Judicial Council and the Council of Prosecutors, but also to make the criteria for appointment and dismissal much stricter, and having and producing a strong methodology and clear methodology for assessment of the work of the judges and prosecutors at annual level. So this is something new that previously didn't work properly, and I think it's giving results, although it's not as quick as we have preferred. What I can add to this is that we have adopted a new law on Public Prosecutor's Office, which play a key role in strengthening the fight against corruption, high corruption and organized crime, and which gave the Public Prosecutor's Office stronger budget, stronger independence, better resources, also investigative centers that can work
that can work properly to their interest and for their investigations. And I think that, together with the Law and Academy for Judges and Prosecutors, plays a big role in strengthening the whole judiciary. I have a lot more to say, but I would just lastly mention that what is new with our government, this composition or the second government of Prime Minister Zaev, is also strengthening the role of the Anti-Corruption Commission, which has been a body that didn't work for years. And in the past several years, the role of the Anti-Corruption Commission is proactive. There is a new composition that is agreed by all parties in the parliament. Proactive role of this body that opens cases on a daily basis and works much more active and much better than previously. They have strengthened capacities, better venues, more employees, and stronger legal competences. This is in a nutshell, and I'm ready to discuss and for questions. Thank you very much, Minister, and thank you for taking my question while you were giving us your accounts of the reforms that your government has undertaken. I'm returning to this more general question about the implications of the new methodology. The new methodology entails that the EU is more inquisitive, more scrupulous in terms of monitoring the respect of the conditions, meeting the requirements, and there's also more involvement of the member state, both at the level of the monitoring and supposedly in terms of support. I would like briefly to hear from each of you your impressions on the ground. How much has this methodology change things? Do you feel on the ground that indeed the EU and its member states are more engaged? And if so, how engaged are they? Do they provide the kind of expertise, substantive expertise, procedural expertise you might hope in order to meet the more scrupulous requirement connected to the fundamentals? Are they financially, cognitively more engaged? Are they providing you the kind of support you might expect in order to meet the ever more demanding conditions relating to the fundamentals? Minister Mania, would you like to start? Në fakt, pasi dëgjova dhe parashtrimet e koleges time nga Kosova dhe të kolegut tim nga Maqedonia e Veriut, kam një lëmsh gjërash në fakt, ose më vinë në mendje shumë gjëra lidhur me shkëmbimin e eksperiencave apo përvojave tona rajonale për sa I përket reformës në sistemin e drejtësisë, sepse në fund të fundit nga një sistem drejtësie I pavarur, llogaridhënës, dhe që jep shërbime gjyqësore në transparencë të plot për publikun, varet edhe ecuria e zhvillimit ekonomik të secilit prej vendeve tona, edhe përshpejton rrugën e integrimit drejt Bashkimit Evropian. Shqipëria, qeveria shqiptare ka qenë e qartë. Ne jemi vend evropian. Por duam të sjellim për qytetarët tanë ato standarde që sot gëzojnë qytetarët e Bashkimit Evropian. Dhe pa diskutim që ne qënë 2013 kur erdhëm në pushtet, edhe që sigurisht morëm një majorancë të qëndësishme për të bërë reformat mëdha, sepse reforma në sistemin e drejtësisë është reformë shumë e madhe. Garancia e suksesit kësaj reforme ka qenë sepse që në hapat e para ne kemi patur mbështetjen e plot Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe që vazhdojmë edhe sot që nëpërmjet misionit Euralus, por jo vetëm Bashkimit Evropian, ne të marrim asistencën e duhur ligjore për zbatimin e plot kësaj reforme.
Dhe e themi me plot bindje që lidhur me procesin e integrimit, dhe këtu i referohem kapitullit 23, që fillon i pari dhe përfundon i fundit, sigurisht që me reformën në drejtësi dhe me kuadrin e ri ligjor që kemi lidhur me këtë reformë, ne le të themi, jo vetëm e kemi filluar, apo e kemi përmbyllur një pjesë të detyrimeve që rrjedhin nga kapitulli 23, por jemi në rrugë sipër me mbështetjen sigurisht të Bashkimit Evropian për të ecur të sigurt në këtë rrugë, për të përmbyllur si duhet edhe kërkesat e këtij kapitulli, por jo vetëm, edhe të kapitullit 24 ku ne ofrojmë lidhemi edhe me kapitullin 24. A ka patur dhe a ka vështirësi? Sigurisht që ka. Sigurisht që ka, sepse procesi i vettingut ka krijuar problem. Nuk është pak, 60% e gjyqtarëve dhe prokurorëve të larguar apo të dorëhequr për shkak të standardeve të larta dhe shumë rigoroze procesit vettingut, na ka krijuar vakanca në sistem. Por unë dua ta ndaj edhe me kolegët e mi që procesi vettingut është një proces që mund të realizohet si duhet vetëm nëse konceptohet si një proces kushtetues. Sepse nga bisedat që kisha dhe me kolegen time nga Kosova, me miken time Albulenën, le të themi, sistemi i drejtësisë është i kapur nga poshtë lart dhe nga lart poshtë. Pra, nuk mund të ketë garancit një procesi vettingu në rast se nuk fillon reformimi i këtyre institucioneve edhe nga lart. Çka do të thotë? Një proces vettingu i konceptuar në me ndryshime ligjore dhe jo kushtetuese, do të thotë që do ketë një skanim të tre komponenteve, pasurisë, figurës dhe aftësive profesionale, por në finale vendimarrja do t'ju takojë organeve të gjyqësorit. Le të themi, do të ketë një vetting të gjyqtarëve të shkallës parë të apelit, por vendimarrja do të jetë e Këshillit Lart Gjyqësor, mos gaboj, dhe e Këshillit Lart Prokurorisë. Po si mund të ketë garanci një proces vettingu, kur pikërisht problemi janë këto organet larta, vendimmarrëse. Nuk e di, jam skeptik nëse do ketë rezultate ky proces vettingu. Pra kur problemi është qeveria, nuk mund të ketë garanci një proces vettingu që fillon ose që konceptohet nëpërmjet ndryshimeve ligjore. Por gjithsesi, për ne ka qenë ndihmë asistenca ligjore që kemi marrë në këtë proces nga BE-ja. Pa diskutim ka qenë thelbësore si ndihmë, sepse shumë nga ligjet organike të reformës drejtësi pas ndryshimeve kushtetuese janë punuar, janë harmonizuar dhe janë dakordsuar edhe në frymën e parafrimit legjislacionit ton me legjislacionin e Bashkimit Evropian. E konceptuar si reformë kushtetuese dhe ligjore reforma në sistemin e drejtësisë Shqipëri, sigurisht që ka patur dhe ka kosto të larta, sidomos në drejtim të vonesës së dhënies së shërbimeve gjyqësore për shkak të vakancave që janë krijuar, por ne mendojmë se ka qenë rruga e dur dhe rruga e sigurt për të patur një sistem drejtësie eficient dhe efikas. Dhe rezultatet e kësaj reforme në drejtësi kanë filluar t'i marrin qytetarët shqiptar, pse jo ne e themi që sistemi i drejtësisë penale, SPAK-u, pra organet e reja të luftës kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, kanë filluar të prodhojnë rezultatet e para të prekshme për qytetarët tanë, dhe që ka rritur besimin e publikut tek reforma e sistemit të drejtësisë. Sepse në fundit, qëllimi final i kësaj reforme është që të rrisim besimin e publikut tek reforma, tek drejtësia, edhe sepse pa besimin e publikut
organet e reja të drejtësisë do ta kenë vështirë për tu konsoliduar në pavarësinë e tyre. Siç edhe po punojmë me ritme të shpejta që të plotësojmë vakancat në sistemin gjyqësor, me qëllim që qytetarët që presin të marrin shërbimet e tyre në gjykata të mos e humbin besimin tek drejtësia. Sepse ne e dim që do të vijë një moment që përtej rezultateve të përgjithshme dhe të prekshme për masën e gjerë të qytetarëve shqiptar, ai qytetari që ka interesin e vet personal tek drejtësia dhe që pret të marrë një vendim qoftë në gjykatën e shkallës parë apo në gjykatën e apelit, sigurisht do të vi dhe do të fokusohet tek ai halli i vet individual që ka, dhe ne po punojmë në këtë drejtim. Dhe projektet tona me Bashkimin Evropian në drejtim të shkollës së magjistraturës për të forcuar kapacitetet janë në tërheqjen e punës tonë. Thank you, Minister. We are running out of time, but I would have been very interested in figuring out how once 60% of the staff was asked to resign or had to leave, how you ensured a minimum level of administration of justice in those circumstances. Did you have to recruit a new staff immediately? Was there staff available in order to take over these functions? So how was justice provided in those quite specific circumstances? Shumë shkurt edhe për shkak të kohës, në fakt, sepse për të folur për sfidat e reformës drejtësi që ka ndërmarrë Shqipëria duhet një kohë gjatë. Aktualisht subjektet e rivlerësimit janë 800. Gjyqtarë dhe prokurorë së bashku janë rreth 800 subjekte, edhe këtu nuk kam parasysh këshilltarët ligjor apo ndihmësit ligjor që janë nështruar procesit vetimit. Në 450 gjyqtarë që janë vetuar, 60% janë larguar apo janë tërhequr nga sistemi, por edhe pse në një numër kandidatësh relativisht modest, shkolla e magjistraturës ka arritur të plotësojë disa nga këto vakanca në gjykatat e shkallës parë dhe në prokurori. Problemin e kemi me gjykatën e apelit në fakt, por sipas një projeksioni dhe studimi që ka Ministria e Drejtësisë, të hartuar në bashkëpunim edhe me Këshillin e Lartë Gjyqësor, Këshillin e Lartë Prokurorisë dhe me Shkollën e Magjistraturës, deri në fund të vitit 2024, që ne mendojmë se do të jetë përfundimi i procesit vetingut, në këtë vit akademik, ne na duhet të trefishojmë kapacitetet e pranimit në Shkollën e Magjistraturës, duke e çuar numrin e studentëve në 200 deri në 250 kandidatë. Dhe me këtë numër pranimi që këtë vit akademik, pra 2021-2022, ne mendojmë se në vitin 2024, që është dhe përfundimi i procesit vetingut, të mos kemi vakanca në shkallët e para të gjyqësorit dhe në prokurori, duke i krijuar një mundësi vetes që të plotësojmë gradualisht vakancat në gjykatat e apelit. Ky është projeksioni që kemi. Shkollën e magjistraturës shohim si të vetme zgjidhje, sepse këtë zgjidhje na e dikton kushtetuta. Në Shqipëri nuk mund të bësh më gjyqtar dhe prokuror nëse nuk ke mbaruar shkollën e magjistraturës. Dhe fokusi i punës tonë sot edhe në vazhdim, ose të paktën deri në fillim të vitit 2022, kur edhe është konkursi i pranimit në shkollën e magjistraturës, të gjithë aktorët, Ministri i Drejtësie, Shkollë Magjistrature, Këshilli i Lartë Gjyqësor, Këshilli i Lartë i Prokurorisë, Bashkimi Evropian, por jo vetëm, jemi të fokusuar në këtë pikë. Thank you very much, Minister, for your succinct reply. I'm turning now to Minister Achu. How much assistance are you getting from the EU, from the member states, in order to carry out this massive reforms that is expected from you, from your government?
Faleminderit edhe një herë, nuk e di sa kam kohë, megjithatë po vazhdoj të përfundoj fjalën. I was given another 10 minutes. Okay. We were given another 10 minutes. Sa I përket asistencës nga Bashkimi Evropian, lejoni t'ju njoftoj që së pari as Kosovës nuk I është kërkuar që ta bëjnë vettingu në sistemin e drejtësisë. Domethënë, Bashkimi Evropian kërkon nga ne që të fokusohemi në fuqizimin e mekanizmave disiplinor që janë për brenda sistemit drejtësisë, por që këto mekanizma nuk kanë funksionuar. Deri tani nuk kanë funksionuar, madje nuk kemi asnjë rast të vetëm kur një gjyqtar është larguar nga puna, domethënë si rezultat I veprimeve disiplinore të këshillave përkatës apo komisioneve përkatës brenda sistemit drejtësisë. Prandaj nuk është kërkesë e tyre, por është kërkesë shoqërore. Është kërkesë përveç qytetarëve të Republikës Kosovës, është kërkesë edhe e vazhdueshme edhe shoqërisë civile. Madje secili prej subjekteve opozitare ka pasur edhe programet e tyre çështjen e vettingut në sistemin e drejtësisë. Prandaj, duke qenë që është kërkesë shoqërore, ne duhet të punojmë në këtë drejtim. Pra në fillim të mandatit tim, unë jam takuar edhe me përfaqësuesin nga Bashkimi Evropian, kanë shprehur rezervat pikërisht për faktin se mund të mbesin institucionet pa personel, pra mund kemi vakanca, mund kemi institucione që nuk janë funksionale, sikur ka ndodhur edhe rasti I Shqipërisë, por unë besoj që pavarësisht sfidave ne duhet punojmë në këtë drejtim dhe tani kur edhe Bashkimi Evropian e ka parë që ne kemi seriozisht këtë, po na mbështesin në grupet punuese në kuadër të Ministrisë Drejtësisë për ta bërë reformën drejtësi, pra me tekst të veçantë vettingun në sistemin e drejtësisë. Ajo çka tha zoti Manja, lidhur me ndryshimet kushtetuese, ne kemi këtu sfidën e parë, sepse për ta ndryshuar kushtetutën e Republikës së Kosovës duhen 2/3 e deputetëve shqiptar, pra ne duhen nga 180 deputet, dhe në anën tjetër 2/3 e 20 deputetëve që përfaqësojnë Komitetin Njohshumicë. Problemin këtu mund ta kemi me listën serbe, pra me deputetët serb që janë në Kuvendin e Kosovës, por që në momentin që do të kaloj koncept dokumenti për vettingun në qeverinë, unë kam planifikime që të takohem me secilin grup parlamentar në kuptimin e arritjes së konsensusit për të bërë ndryshimet kushtetuese në këtë drejtim. Por në qoftë se dështon, që s'do doja të besoja në këtë variant, por që ne kemi planin B, dhe do të shkojmë në ndryshime ligjore sepse nuk kemi mundësi të tjera, pajtohem plotësisht me zotin Manja që me anë të ndryshimeve ligjore, ne pastaj obligohemi që të presim nga këshillat përkatës largimin e personelit qoftë prokurorial, qoftë gjyqësor, por do të mendojmë se si është rruga më e mirë për të adresuar me ndryshimet ligjore. Pra në fund fare, po ne kemi, domethënë, mbështetjen tash nga Bashkimi Evropian, me gjithë rezervat që kanë, duke bazuar edhe në shembuj tjerë të vendeve të tjera të cilat kanë kaluar procesin e vettingut, por padyshim edhe nga ambasada amerikane që të Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Faleminderit. Thank you very much, Minister. I'm turning to Minister Maricic, who started his intervention by underlining the need for the EU to show credibility in the ongoing process. Is the EU credible? Yes, I'm turning to you, Minister. Is the EU indeed credible? Has it provided the kind of assistance you would expect in order to carry out the reforms that are needed in order to meet the fundamentals? What would you be expecting more from the EU to help beefing up its credibility? Well, thank you, Christoph. First of all, I would like to turn a bit only shortly on the assistance, as other colleagues did. I would like to welcome the recent adoption of the instrument for pre-accession assistance, the third generation, 21-27 by the European Parliament. This is definitely a new chance for the enlargement process to further advance. I would say that North Macedonia got 4 priorities from the judiciary and fight against corruption, around 9 million euros. And all of them go to strengthening the independence, impartiality, and transparency of the judicial system, improving the quality, effectiveness, and efficiency of the judicial system and judicial services to the citizens,
improving the ICT infrastructure of the judiciary, the training capacities of the academy, for judges and prosecutors, as well as strengthening the efficiency of the Constitutional Court as protector of the constitutionality and legality and protecting fundamental rights. But I would also like to mention that the US Embassy, the UK Embassy, Norway, and OSCE are helping a lot for different, covering different topics, primarily digitalization, improvement of the case management system, etc. All of this certainly adds to the credibility of international partners, particularly of the EU as a largest single donor of assistance for this purpose. But what can certainly increase the credibility more is keeping its promises. I mean, this is already said many times, but it is something that is helping the governments, the civil society, and the institutions and the citizens to move forward. North Macedonia, as I mentioned at the beginning of the discussion, is in the waiting room for too long. There were phases in which we had serious troubles with delivering results and delivering reforms, particularly under the Gruevski regime back between 2007 and 2017. But it's not the case anymore. In the past 4 or 5 years, there is a serious production of results in the reforms. There is a solution of the bilateral dispute with Greece through the Prespa agreement, and now there is a work on overcoming the misunderstanding with Bulgaria. But it is taking too long. I think we need a clear vision, but also a clear strategy with specific steps in terms of time of how to move the region forward. Otherwise, the promise, the perspective for the European accession of the Western Balkan countries will be only translated into nice words with a perspective that is not tangible and something that we cannot count on. I think if we want to make it more credible, the sooner we start the negotiations, all the countries in the Western Balkans, the better for the EU credibility and better for our countries, because the transformative power and the credibility of the EU are actually on the same line. And if there is an active process, they will have more leverage. Whenever there is not an active process, the enthusiasm of the institutions and the politicians is declining. We are still keeping high enthusiasm for reforms here because we know that we are doing the reforms for our own good, for ourselves, but that needs to be evaluated, valorized, and endorsed by the European Union. And to this end, I would make a special attention, I would draw a special attention to the member states because they are the masters of the enlargement process, and strict and fair is totally fine with us. We prefer also strict and fair because this is a motivation and pushing us forward for making reforms. But let's hope that it will not be only strict, that it will be also fair. So strict and fair should go together in order to produce results and to increase the credibility of the EU. And we are on the same side on this, and I think that we should bear in mind at all times. Thank you, Minister, for this words. I'm very tempted to finish on these very wise words indeed, and this call on the European Union to be true to its commitments. I will nevertheless just take a couple of minutes to round things up by making a couple of lessons that I'm myself learning from this discussion, namely that there is definitely progress going on as respects the fundamentals cluster, and in particular judicial reform is definitely ongoing. It is complex, it is demanding, it is unpredictable sometimes in terms of its consequences, both for the judicial system itself, but for society at large. Some lessons are being learned, as we understood, and this exchange between ministers of the region is indeed very important in this respect. Learning lessons from one another means that reforms can progress in a more positive and constructive way.
one thing that I draw from this discussion as well is that there is a great future for law students. There is definitely a lot of work to be done, and therefore higher education in law, and particularly European law. We should not forget that beyond the structural reform of the justice system, there is a great deal of Europeanization in the minds to be done in terms of methodology. I'm sure you're aware of a lot of development within the European Union when it comes to the rule of law, when it comes to the independence of justice, and when it comes to the organization of the judicial system of the member state. There is no doubt that both the member states and EU institutions will become increasingly inquisitive and demanding when it comes to the organization of member states' judiciary and our fortiori of the exceeding states. So definitely a lot of work to be done, and certainly a lot of support from member states and non-member states. I was glad to hear that there are other protagonists in this whole venture that are very supportive of the candidate countries' reforms. And indeed, last but not least, it is very important that on the side of the European Union, that progress, when it is real, when it is genuine, should be taken as such, and that the European Union should therefore be true to its word and respond positively by moving on with the accession process. On this note, I thank you especially to our three distinguished speakers for this morning's talk. And I will now pass the word to Arjan, who will take over from here. Thank you all for listening to this talk. Thank you very much, Christoph. Definitely, we don't learn from our mistakes with Tirana Connectivity Forum. We didn't foresee enough time for this extremely interesting debate. We are 5 minutes late. Just some technical announcement. We will start the next panel, an extremely interesting panel. For the first time, we will look inside the new justice reform institutions, how their functions, what are their problems, what are the headaches of their heads, of their chief executive officers, on human resources, finances, internal rules of procedure, and we will have a very lively debate with extremely critical but also very constructive specialized participants from civil society. But I cannot close this panel without mentioning some keywords for each of the panelists of the ministers. Minister Manya, I was very impressed, and I would like to take it off with you afterwards, the idea of open Balkans on justice cooperation. Extremely interesting. Minister Hagiu, very impressed by the comprehensive overview of the system, justice system in Kosovo, and on the need to learn about the government opposition cooperation to push the reforms forward. It's absolutely true. It's a great challenge. And I would like to finish with praise for our friends from North Macedonia. Praise and total commitment to their European path, to the European values, no bitterness, only commitment, only positivity. Thank you very much, Bojan. Thank you very much, my friend, for being with us, and good luck. To the society by guaranteeing fundamental rights and values, as well as the needed base for functional institutions and democratic standards. As Albania moves forward in its EU integration path, the process so far has underlined the need for active engagement of all actors. Supported by the Dutch Embassy in Tirana, in 2018, Cooperation and Development Institute kicked off the project Preparing and Supporting Albania for EU Accession Process, aimed at developing an innovative monitoring methodology
focused on the identification and promotion of the good governance factors in the new established justice structures. The Netherlands has always been, as we call it, strict, fair and engaged as regards the reform process in this country, especially when it comes to judicial reforms. And we think Albania is very much on the right path, is doing the right things, but has still a road to go. We're all there, governments, but also civil society, which we support, to monitor this process on the good governance. Cooperation and Development Institute contributes to the advancement of regional cooperation dynamics, progress of the connectivity agenda, and increasing the resilience of good governance in Albania and Southeast Europe 6. Our initiative, Preparing and Supporting Albania for EU Accession Process, supported by the Dutch Embassy in Tirana through the MATRA program, has allowed us to partner with new justice institutions in building up a body of knowledge on the justice reform and advancing the embedment of good governance mechanism in their institutional culture. The project has supported extensive research and constructive public debates in Albania, the region, and in the EU. The interrelations between the new enlargement methodology and the ongoing reform in Albania have been explored to ensure the needed coherence. Notwithstanding the many challenges in restructuring the Albanian judicial system, justice reform has empowered new and progressive actors to challenge and change the system. The civil society is an incomparable ally in supporting this comprehensive reform to succeed through its critical knowledge and valuable expertise. The inclusiveness of the civil society today paves the way for a more engaged civil society tomorrow. The rule of law gives a framework to the society by guaranteeing fundamental rights and values, as well as the needed base for functional institutions and democratic standards. As Albania moves forward in its EU integration path, the process so far has underlined the need for active engagement of all actors. Supported by the Dutch Embassy in Tirana, in 2018, Cooperation and Development Institute kicked off the project Preparing and Supporting Albania for EU Accession Process, aimed at developing an innovative monitoring methodology focused on the identification and promotion of the good governance factors in the new established justice structures. The Netherlands has always been, as we call it, strict, fair and engaged as regards the reform process in this country, especially when it comes to judicial reforms. And we think Albania is very much on the right path, is doing the right things, but has still a road to go. We're all there, governments, but also civil society, which we support, to monitor this process on the good governance. Cooperation and Development Institute contributes to the advancement of regional cooperation dynamics, progress of the connectivity agenda, and increasing the resilience of good governance in Albania and Southeast Europe 6. Our initiative, Preparing and Supporting Albania for EU Accession Process, supported by the Dutch Embassy in Tirana through the MATRA program, has allowed us to partner with new justice institutions in building up a body of knowledge on the justice reform and advancing the embedment of good governance mechanism in their institutional culture. The project has supported extensive research and constructive public debates in Albania, the region, and in the EU. The interrelations between the new enlargement methodology and the ongoing reform in Albania have been explored to ensure the needed coherence. Notwithstanding the many challenges in restructuring the Albanian judicial system, justice reform has empowered new and progressive actors to challenge and change the system. The civil society is an incomparable ally in supporting this comprehensive reform to succeed through its critical knowledge and valuable expertise. The inclusiveness of the civil society today paves the way for a more engaged civil society tomorrow.
The rule of law gives a framework to the society by guaranteeing fundamental rights and values, as well as the needed base for functional institutions and democratic standards. As Albania moves forward in its EU integration path, the process so far has underlined the need for active engagement of all actors. Supported by the Dutch Embassy in Tirana, in 2018, Cooperation and Development Institute kicked off the project Preparing and Supporting Albania for EU Accession Process, aimed at developing an innovative monitoring methodology focused on the identification and promotion of the good governance factors in the new established justice structures. The Netherlands has always been, as we call it, strict, fair and engaged as regards the reform process in this country, especially when it comes to judicial reforms. And we think Albania is very much on the right path, is doing the right things, but has still a road to go. We're all there, governments, but also civil society, which we support, to monitor this process on the good governance. Cooperation and Development Institute contributes to the advancement of regional cooperation dynamics, progress of the connectivity agenda, and increasing the resilience of good governance in Albania and Southeast Europe 6. Our initiative, Preparing and Supporting Albania for EU Accession Process, supported by the Dutch Embassy in Tirana through the MATRA program, has allowed us to partner with EU justice institutions in building up a body of knowledge on the justice reform and advancing the embedment of good governance mechanism in their institutional culture. The project has supported extensive research and constructive public debates in Albania, the region, and in the EU. The interrelations between the new enlargement methodology and the ongoing reform in Albania have been explored to ensure the needed coherence. Notwithstanding the many challenges in restructuring the Albanian judicial system, justice reform has empowered new and progressive actors to challenge and change the system. The civil society is an incomparable ally in supporting this comprehensive reform to succeed through its critical knowledge and valuable expertise. The inclusiveness of the civil society today paves the way for a more engaged civil society tomorrow. The rule of law gives a framework to the society by guaranteeing fundamental rights and values, as well as the needed base for functional institutions and democratic standards. As Albania moves forward in its EU integration path, the process so far has underlined the need for active engagement of all actors. Supported by the Dutch Embassy in Tirana, in 2018, Cooperation and Development Institute kicked off the project Preparing and Supporting Albania for EU Accession Process, aimed at developing an innovative monitoring methodology focused on the identification and promotion of the good governance factors in the new established justice structures. The Netherlands has always been, as we call it, strict, fair and engaged as regards the reform process in this country, especially when it comes to judicial reforms. And we think Oh God.
Jemi gati? Okej. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në edicionin e 7 të Tirana Connectivity Forum, të organizuar nga Instituti për Bashkëpunim dhe Zhvillim. Unë quhem Fationa Mejdini, jam gazetare dhe kam kënaqësinë të moderoj këtë aktivitet të sotëm, pjesë përbërëse të këtij forumi. Ne do të diskutojmë sot për reformën në drejtësi. Qëndrueshmërinë e kësaj reforme, mjaft e rëndësishme në fakt. Reformë e cila konsiderohet edhe kyç për sa i përket qeverisjes së mirë të vendit. Siç e dini, reforma në drejtësi e miratuar 5 vite më parë nga Parlamenti Shqiptar, konsiderohet si një nga më të rëndësishmet që Shqipëria ka ndërmarrë në këto 3 dekada të tranzicionit. Dhe kjo reformë ka potencialin gjithashtu të sjellë ndryshime rrënjësore në vend. Nisur edhe nga pesha e madhe që kjo reformë bart, një sër organizatash të shoqërisë civile e kanë monitoruar nga afër implementimin e saj. Në këtë aktivitet, ne do të kemi rastin të njihemi edhe me gjetjet e një raporti, i cili analizon performancën e institucioneve të reja të krijuara nga kjo reformë. Prezantimi do të bëhet nga autorja e këtij raporti, zonja Fiora Albacaka, e cila është eksperte e Institutit për Bashkëpunim dhe Zhvillim. Në aktivitetin e sotëm, ne do kemi gjithashtu kënaqësinë të kemi të ftuar zonjën Erida Skëndaj, e cila është drejtoresh ekzekutive e Komunitetit Shqiptar të Helsinkit. Kemi me ne zotin Afrim Krasniqi, i cili është drejtues i Institutit Shqiptar për Studime Politike, dhe kemi dhe zotin Arjan Durmishi, drejtor i Qendrës së Studimeve për Demokraci dhe Qeverisja. Të treja organizatat e shoqërisë civile që ne kemi sot këtu dhe që përfaqësohen nga panelistët tanë, kanë monitoruar nga afër aktivitetin e institucioneve të përhershme, por edhe të përkohshme që kjo reformë ka prodhuar, duke na ofruar të gjithëve analiza të balancuara në lidhje me punën e tyre. Mirë se keni ardhur të gjithë, edhe uroj që sot të kemi diskutime të frytshme. Tani nuk dua të marr më shumë kohë, po dua t'ia kaloj fjalën zonjës Caka për të na njohur me gjetjet e raportit të performancës së institucioneve të ngritura nga kjo reformë. Fiora Alba, fjala për ju. Faleminderit Fationa. Unë në fakt duhet ta nis me një falënderim shumë të veçantë për CDI-n, e cila tregoi edhe një herë një ownership dhe sistemin më shqip një pronësi të mirë të një projekti i cili është shumë i gjerë, përfshin të gjithë Ballkanin Perëndimor, por mbi të gjitha ditë fokusohet në çështje kyçe, të provokojë dhe sjell një perspektivë jo thjesht ligjore, por edhe organizative, financiare, buxhetore të reformës në drejtësi. Duke ardhur nga akademia, unë kam sfidën e madhe që e mësuar të flas 3 orë, zakonisht në auditore, më duhet të flas 15 minuta. Kështu që po e nis me këtë deklarat dhe me një përpjekje të sinqertë për të përmbledhur gjetjet kryesore të studimit në pak minuta. Pse e kemi titulluar qëndrueshmëri dhe rezistencë apo reziliencë këtë studim. Në fakt, po të shikojmë studimet lidhur me qëndrueshmërinë ose rezistencën e institucioneve, ato janë studime që analizojnë sjelljen institucionale në raste goditje nga tërmeti apo fatkeqësive natyrore, në raste kur operohet në terrene të cilat janë konfliktuale, me problematika të ndryshme dhe me faktorë të panjohur. Ne kemi sjell pikërisht konceptin e rezistencës apo reziliencës në kuadrin e reformës drejtësi në 2 aspekte. E para organizative dhe e dyta përballja me pandeminë apo me pasojat e tërmetit të 26 nëntorit. Ajo që ka qenë në fokus ton është të shikojmë çfarë elementesh pozitive, leadershipi apo mirëqeverisjeje i kanë bërë institucionet tona të drejtësisë të qëndrueshme dhe rezistente ndaj sfidave. Nëse do shikojmë literaturën ndërkombëtare për elementet e mirëqeverisjes, ka shumë indekse. Vetëm Banka Botërore në 2006 numëronte 140 indekse me mirë indikator. Ajo që kemi ndjekur si metodologji është të mos bazohemi tek një model indeksi specifik, por më tepër të bëjmë një gjurmim të elementeve të mirëqeverisjes që kanë sjell rezistencë dhe qëndrueshmëri
që në momentin e inputit, ashtu edhe qeverisjes të institucioneve drejtësisë. Pra, fokusi jonë do të jetë vendosja e inputit dhe outputit nga pikpamja organizative e institucioneve të reja të drejtësisë. Ku elemente inputit që ne kemi analizuar janë buxheti, human resources ose burimet njerëzore dhe infrastruktura, të lexuara këto paralel me aftësinë organizative të institucionit për të prodhuar rregullat bazë, për të operuar në momentet e para kur nuk kishte modele, gjithashtu për të qenë produktiv, efikas dhe eficient në përmbushjen e detyrave që ka dhënë kushtetuta dhe ligji. Dhe unë shumë shkurt do ta nis pikërisht me elementet e inputit, për të parë cilat kanë qenë disa nga sfidat që kanë hasur institucionet e reja të drejtësisë. Dhe po nis konkretisht me buxhetin të ndarë në dy momente, momenti i hartimit dhe i zbatimit. Kur analizojmë momentin e hartimit të buxheteve, projekt buxheteve të institucioneve të reja të drejtësisë, elementi i parë që është i gjeditur është pavarësia që ato kanë për herë të parë për të hartuar buxheta. Dhe për herë të parë kemi një qasje të re të hartimit buxheteve nga lart poshtë, ku institucionet e pavarura të drejtësisë janë përgjegjëse vetë për herë të parë për administrimin dhe për hartimin e buxhetit të tyre. Dukshëm, përgjegjësia shtohet sa më shumë shtohet pavarësia. Dhe institucionet e reja të drejtësisë u përballën me një sfidë për herë të parë kur duhet të hartonin buxhete, kur nuk kishin modele për shpenzimet buxhetore dhe kur nuk kishte një historik të mëparshëm institucional. Pra, duhet pa patur një model, pa ditur tamam se sa burime njerëzore i duheshin, pa patur një model të caktuar se një historik, të hartonin vetë shpenzimet buxhetore, të parashikonin vetë organigramën e tyre në përmbushje të kompetencave që kishte dhënë ligji. Kjo sfidë ishte e dukshme jo vetëm për institucionet që u krijuan rishtazi, por edhe për institucione si SPAK ose KLG-ja që mendohet se kishte institucione pararendse, problematik prap ka qenë hartimi i buxheteve dhe sfidë më veta. Nuk duhet të nënvlerësohet duke menduar që SPAK ose KLG-ja kishte më të lehtë hartimin e planeve buxhetore, me që ekzistonte edhe Këshilli Lart i Drejtësisë më përpara, apo Prokuroria e Krimeve të Rënda. Pse? Sepse gama e kompetencave të institucioneve të reja ishte ndryshe. Për shembull, KLG-ja ka shumë më shumë kompetenca se ish KLD-ja, dhe projekti i buxhetit që kishte hartuar KLD-ja pararendse nuk ishte fare i përshtatshme për KLG-n. Madje po të vini re në raportin e KLD-s nuk e gjeni fare shpenzimet për institucionin e ri ose për rritjen e pagave të magjistratëve, pra ka shumë elemente pse buxheti i KLD-s ishte i papërshtatshëm për KLG-n. E njëjta gjë mund thuhet për SPAK-un. Kemi në konsiderat që sistemi i prokurorisë para reformës në drejtësi ka qenë i centralizuar. Kështu që nuk mund të mendohet që prokurorët e ri të SPAK-ut tashmë e kishin të gjithë know-how-un sepse ishin mësuar të planifikonin nevojat e tyre buxhetore. Duke qenë e centralizuar çdo gjë në prokurorinë e përgjithshme, edhe prokuroria e posaçme u ndesh me të njëjtat sfida si gjithë institucionet e tjera. Megjithatë, ajo që është si element pozitiv dhe leadershipi që vihet re, jo vetëm në aktet që janë miratuar, por edhe nga intervistat që ne kemi kryer në kuadër të këtij studimi, është përfshirja aktive drejt për drejt e drejtuesve në element si parashikimi i organigramës, të menduar dhe të diskutuarit për mënyrën si do organizohet institucioni, përfshitur dhe shpenzimet buxhetore. Pra kemi në një farë mënyre një ndryshim të strukturës nga vertikaliteti në një strukturë më horizontale që i përshtatet nevojës. Dhe mund të tregoj diçka shumë të thjeshtë, po të shikoni për shembull aktin që ka themeluar ose ka krijuar organigramën e KLG-s është një akt individual i kryetares KLG-s. Pra vetë kryetari i KLG-s ka hartuar për herë të parë organigramën, më pas kjo është ndryshuar si organigram kur është krijuar Komisioni i Planifikimit të Buxhetit dhe kur kanë ardhur ekspertët financiar edhe burime njerëzore për ta kryer këtë. Të njëjtën gjë mund ta vëmë re edhe në gjithë institucionet e tjera. ILD-ja për shembull me një person të vetëm, jo vetëm që në javën e parë të veprimtarisë filloi të mendonte për strukturën, por me një magjistrat filloi shqyrtimin e ankesave që kishin ardhur nga subjekte të ndryshme. Një element tjetër, institucionet të reja të drejtësisë në momentin që
u themeluan për sa i përket planifikimit të buxhetit, ishte përballja e një realiteti konfrontues, ku nga një anë kemi institucionet e pavarura që kanë nevoja buxhetore shumë të larta dhe tavanet buxhetore të qeverisë, e cila me gjithë mbështetjen pozitive, nuk ishin në të njëjtën linjë. Përplasja e parë u vure që në 2017 me organet e vettingut, ku besoj të gjithëve na kujtohet në Komisionin e Ligjeve, organet e vettingut vinë me një kërkesë për shtesë pagash 200%, ndërkohë që qeveria kishte ardhur gati me buxhetin ku kishte bërë 40% shkurtime. Duke krijuar kështu një hendek midis nevojave financiare të institucioneve të drejtësisë dhe mbështetjes dhe mundësisë për të mbështetur ato kapitalet buxhetore nga qeveria. Megjithatë, pavarësisht debateve që në mënyrë të vazhdueshme janë kryer në Komisionin e Ligjeve, po të shikoni edhe një fact sheet që ne kemi nxjerrë në kuadër të këtij studimi, qeveria vazhdimisht e ka korrigjuar në thonjza veten, duke bërë ndryshime në buxhet, shtesa në buxhet, ndryshime në organik për të ardhur sa më pranë nevojave të institucioneve buxhetore dhe nga dhënat që ne kemi marrë që nga Ministria e Financave por nga institucionet në 3 vitet konsekutive 2019, 2020, 2021 buxheti ka ardhur në rritje pavarësisht pandemisë. Kjo tregon një element tjetër që e bën institucionet të qëndrueshme, që është vullneti politik. Vullneti politik, jo vetëm i aktorëve politik për të dhënë në këtë rast mbështetjen buxhetore financiare, por edhe vullneti politik institucioneve të pavarura drejtësisë për të bashkëpunuar dhe për të arritur një të mesme të përbashkët. Megjithatë, ende sot që ne flasim, nevojat buxhetore të institucioneve të larta të drejtësisë vazhdojnë të jenë më të mëdha se nevojat buxhetore. Konkretisht, nëse shikojmë Këshillin e Lartë gjyqësor për 2020, nevoja buxhetore është 12% më shumë se sa ajo e parashikuar nga buxheti i shtetit. KLP-ja, nevojat buxhetore i ka 35% më shumë se sa ato të parashikuar në buxhetin e shtetit, dhe nga intervista që kemi kryer në kuadër të këtij studimi edhe për treguesit e FBA-s apo treguesit buxhetor 2022-2024, sërish nevojat e institucioneve janë më të larta se tavanet buxhetore të parashikuar nga niveli i shtetit, nga buxheti i shtetit. Vim tek elementi i zbatimit buxhetit, edhe ky është një sfidë tjetër për institucionet e drejtësisë. Viti i parë ka qenë viti më sfidues sepse institucionet e drejtësisë operonin me buxhet që se kishin miratuar vetë. Dhe konkretisht pra u gjetën disa zgjidhje të cilat diku mund të trajtohen si rastësore, por që tregojnë një farë bashkëpunimi ndërinstitucional dhe kortezi institucionale. Disa fakte shumë thjeshta. KLP-ja nuk ishte buxhet, por ka qenë prokuroria e përgjithshme që ka mbuluar pagat e KLP-s. SPAK-u nuk ishte ngritur akoma, po kishte nevojë për rekonstruksion zyra dhe certifikim sigurie zyrash. Si ta bënin këtë kur nuk ishte ngritur? U angazhuan Ministria e Brendshme, u alokuan fondet përmes Ministrisë së Brendshme në mënyrë që të ndihmojë ngritja e institucionit. Pra, vëmë re që viti i parë ka qenë i vështirë, por ka ekzistuar një bashkëpunim ndërinstitucional dhe gjetja e zgjidhjeve të rastit për të bërë të mundur funksionimin e institucioneve. Lidhur me realizimin e buxhetit, po të shikoni edhe të dhënat që ne kemi paraqitur, vjet të re që institucionet nuk kanë arritur të realizojnë 100% buxhetin alokuar. Por kjo nuk duhet parë si pa aftësi e institucioneve. Patjetër ka nevojë për trajnim të specialistëve të buxhetit, burime njerëzore për ta implementuar më mirë, nuk është mangim këtë dhe kjo ka dalë gjatë intervistave. Por ajo që ka kushtëzuar më së shumti zbatimin e plot të fondeve të alokuara, ka qenë zëri i pagave dhe sigurimeve shoqërore shëndetësore, kjo për shkak të vakancave. Edhe pse institucionet e drejtësisë u ngritën me vonesë për një sër arsyesh, pjesa e plotësimit me staf administrativ ka zgjatur 4 muaj deri në 1 vit. Madje ende sot që flasim, shumë nga institucionet e pavarura ende nuk e kanë të plot stafin e tyre mbështetës. Dhe kjo është një arsye pse niveli i buxhetit nuk është implementuar 100%. Një arsye tjetër lidhet edhe me problemet ose vonesat në prokurimet publike. Kuptohet që ka institucione si SPAK-u që prokurimet publike kanë më të veçantë dhe ka disa rregulla ndoshta të prokurimit publik që nuk përshtaten me institucionin, sepse institucioni ka procedura që duhet të jenë sekrete, ka procedura ku ndoshta të gjithë teknikalitetet e pajisjeve të përgjimit për shembull nuk duhen bërë publike sepse pastaj pjesa tjetër e kupton shumë qartë si po përgjohet dhe pse.
Kështu që është e rëndësishme që t'i përshtasim ndonjëherë procedurat me tipologjinë e institucionit. Një element I cili ka sjellë pezullim të prokurimeve ka qenë dhe pandemia COVID-19, ku qoftë prokurimet publike, qoftë procesi rekrutimit ndodhi më vonesë dhe kjo ka shkaktuar mos implementim të plot buxhetit. Burimet njerëzore, unë e përmenda pak që kanë qenë një sfidë për institucionin dhe sfidat kanë qenë të kushtëzuar për disa arsye që unë po përmend shumë shkurt. E para, stafi institucioneve në mënyrë që të sigurohet stabiliteti dhe rezilienca ka statusin e nëpunësit civil. Pra, është bërë përpjekje për të rekrutuar persona përmes një procedure e cila është burokratike, por është në të njëjtën kohë edhe e bazuar në meritokraci, dhe nga ana tjetër ka qëndrueshmëri. Dhe kjo mendohet kur u dizenjua që do të tërhiqte më të mirët, duke pasur parasysh dhe nivelin të lartë pagave. Megjithatë, procesi I rekrutimit, edhe pse nuk bëhet nga DAP-i, por procesi bëhet nga vetë institucionet, ka zgjatur disa muaj. Për shembull, KLG-ja ka arritur që kishte procesin ndoshta më të thjeshtë të transferimit nga ISHKLD-ja te KLG-ja të punonjësve, ka arritur vetëm 6 muaj, pas 6 muajsh nga themelimi, të aktivizoj punonjësit. Institucionet e tjera po kështu nga 4 deri në 6 muaj kanë filluar rekrutimet e para. Dhe tek procesi I rekrutimit përveç vonesave, ka patur edhe ndonjëherë hezitim për të aplikuar, sidomos në institucionet ku bëjmë pjesë magjistrat, për shembull ILD-ja. Po të shikoni vitin 2020, që është viti I funksionimit të ILD-s, për gjatë një viti është shpallur edhe shpallur disa herë thirrja dhe nga 4 vende magjistrat për gjyqtar, 6 për prokuror, kemi vetëm 1. Çka tregojnë fare hezitimi, ndoshta e lidhur kjo edhe me procesin e vettingut, ku shumë magjistrat nuk duan të kalojnë te filtri vettingut dhe nuk aplikojnë për këto institucione. SPAK-u gjithashtu ka një vështirësi të shtuar. Pse? Sepse të gjithë punonjësit e SPAK-ut, që nga sanitarja, shoferi, deri tek pjesa tjetër administrative kalojnë vettingun. Kështu që llogarisni që SPAK-ut duhet përveç procesit të rekrutimit, që është ngjashëm me procesin e rekrutimit të shërbimit civil, të bashkëpunojë edhe me institucione të tjera për të bërë verifikimin e pasurisë, kontrolli dhe figurës. Dhe patjetër që kjo ka sjell, edhe mund ta shikoni arsyen pse SPAK-u ndoshta ka përqindjen më të ulët të realizimit të buxhetit, ka sjell më shumë vonesa se institucionet e tjera në realizimin dhe implementimin e buxhetit. Ajo që vjet re gjithashtu në implementimin e buxhetit është që pjesa më e madhe shkon në paga dhe sigurime shoqërore shëndetësore. Dhe në fakt kjo është një sfidë për gjithë institucionet publike, dhe jo vetëm shqiptare. Kudo ngërçi I administrimit publik është fakti që shumica e fondeve publike shkon në paga dhe në sigurime shoqërore shëndetësore dhe shumë pak shkon në investime. Dhe kjo është arsyeja pse gjithë literatura ndërkombëtare thotë që me që investojmë kaq shumë fonde publike në burime njerëzore, hajde rrisim eficiencën, efikasitetin, kontrollin dhe përmirësimin e burimeve njerëzore. Kështu që ka nevojë të investohet më shumë te burimet njerëzore, jo thjesht duke forcuar procesin e rekrutimit, por edhe duke pasuruar këto burime njerëzore nëpërmjet trajnimeve. Dhe nevoja për trajnime është një nevojë që është identifikuar jo vetëm në raportet vjetore të institucioneve, por gjithashtu edhe në intervistat e zhvilluara. Investimet kanë qenë një temë e prekur gjithashtu në raport, për faktin që vjet re një leadership I cili kërkon investime dhe sidomos investime në drejtimin e teknologjisë. Në gjithë raportet dhe në takimet që ne kemi bërë, e gjithë iniciativa e leadershipit ose drejtuesve të institucioneve është të kemi një arkiv digjitale, të kemi një sistem të vlerësimit elektronik të punonjësve, të kemi një sistem elektronik të ankesave që I menaxhojmë më mirë. Pra, kemi një leadership I cili gjithmonë synon të rrisi përdorimin e teknologjisë në administrimin e institucionit, por nga ana tjetër kjo përballet me limitet e fondeve buxhetore që bëjnë që investimit jetë zëri më pak I financuar, dhe ndoshta këtu ka vend për ndërhyrje edhe të mbështetësve dhe donatorëve të huaj për të ardhur pranë institucioneve për të parë se çfarë mund të kontribuojnë më konkretisht. Për të ardhur shumë shkurt dhe do mundohem edhe këtu të bie shumë shkurt tek outputi. Tek outputi është, le të themi, diçka që ne kemi analizuar jo në pikpamjen cilësore të vendimarrjes, por më shumë sasiore. Dhe gjithashtu kemi bërë një analizë në thonjza mjedisore ose të ambientit ku ka operuar, backgroundu ku ka operuar institucioni. Disa nga gjërat
që dua të theksoj është e para, duhet kemi në konsiderat që institucionet kur kanë nxjerr produktet, të cilat po t'i vinë re të fakt që janë voluminoze, kanë operuar në një terren me sfida të krijuar patjetër nga vakancat e vettinguanian, por edhe sfida të mënyrës se si kanë operuar institucionet e drejtësisë më përpara. Për shembull, mjafton të përmendim disa shifra. SPAK e ka nisur punën, po 204 dosje ka pas të mbartura si çështje nga prokuroria e posaçme. KLG-ja nga ana tjetër ka filluar punën, por ndërkohë që duhet krijoheshe vetë, nxirrte rregullat e brendshme të funksionimit, duhet të bënte procesin e rivlerësimit që nuk ishte bërë nga KLG-ja për vitet 2016-2019, duhet në të njëjtën kohë të operonte me rregullat normative për transferimin, për ngritjen në detyrë të gjyqtarëve. Nga ana tjetër, ILD-ja që në momentin e parë që nisi punën i bëri kërkesë gjithë institucioneve për të marrë ankesat që kishin ardhur nga qytetarët, kjo është një element i mirë leadershipi, ku kemi iniciativën e institucionit për të marrë barrën e trashëguar nga institucionet e tjera, dhe i erdhën si errori dhe 750 ankesa. Pra institucionet nuk është se nisën punën tërësisht nga zero dhe duhet të prodhonin diçka, ka patur element që i kanë trashëguar edhe më parë nga sistemi dhe për të cilat duhet punonin për të dhënë zgjidhje. Ndonjëherë këto nuk kanë qenë thjesht me efekt vendimarrës, me kohë pune, po ka pasur raste që ka pas dhe efekte financiare. Për shembull, rreth 10 magjistrat nuk u emëruan në kohë nga KLD-ja dhe përjedhoi një dëm prej 14 milion lekësh ju transferua KLG-s, çka ishte një shpenzim ekstra për buxhetin e institucionit. Nga ana tjetër, institucionet kanë operuar shpeshherë mua më pëlqet ta quaj si ambulanca. Në kuptimin që duhet të shuanin problemet që krijoheshin në sistem për shkak të procesit vettingut. Për shembull, nëse kishim vakanca, KLG-ja, KLD-ja si pjesëtar të Këshillit Drejtues të Magjistraturës bashkë me magjistraturën duhet mendonin sa duhet jetë numri i magjistratëve vitin që vjen për plotësuar vakancat. Nga ana tjetër, bashkë me Ministrinë e Drejtësisë kanë punuar për metodat alternative të zgjidhjes konflikteve që jo çdo çështje të shkojnë në gjykatë. Dhe kanë punuar për një VKM për tarifa dhe po kështu një kuadër të ri ligjor për ndërmjetësimin apo arbitrazhin. Problem në administrimin e gjyqësorit ishte jo vetëm humbja e gjyqtarëve, por edhe drejtimi i gjykatave duke qenë se presidenti ose kryetari i gjykatave u shkarkuan. Dhe ju mund ta mendoni se si ky sistem i ri ku kryetari i gjykatave ka më shumë kompetenca, ngel pak kryetar gjykate. Dhe KLG-s ju duhej si një organ kryesor të drejtimit të institucionit të bënte rregulla për ngritjen në detyrë, për transferimin apo komandimin e kryetarëve të gjykatave në pjesën më të madhe të gjykatave të vendit. Pra, institucionet kanë pasur vazhdimisht presion për të nxjerrë vendime të cilat i shërbenin zgjidhjes së problematikave të rastit. Dhe elementi që ne kemi theksuar këtu është përshtatshmëria. Pra kemi pas një qeverisje të institucioneve të udhëhequr jo thjesht nga plotësimi i targetave të caktuar ose paracaktuar, por kemi pasur një qeverisje e cila ka qenë përshtatëse ndaj nevojave të sistemit. Fiori, lutem desha të kujtoja 2 minutat e fundit për të bërë përmbledhjen, lutem. Patjetër. Prandaj është shumë e nevojshme që moderatori të jetë kaq i mirë. Element ku vjet re kjo qeverisja përshtatëse është strategjitë. Po të vinë re strategjitë e institucioneve drejtësisë janë 2 deri në 3 vjet maksimumi. Edhe dikush mund të thotë, po kjo është pa aftësi për të parashikuar një strategji që mund të jetë 5 ose 7 vite. Në fakt ne nuk e kemi lexuar kështu, por kemi lexuar sërish si një strategji e cila është me afat të shkurtër kohor, sepse nevojat e sistemit prodhuara janë emergjente. Kështu që koha e shkurtër e hartimit të strategjive i përgjigjet pikërisht nevojave emergjente të sistemit të drejtësisë. Për ta përmbledhur, institucionet përveç se karakterizohen nga stabiliteti në momentin që ne flasim i rregulloreve që kanë nxjerr për rregullore të brendshme, kode etike, rregullore për disiplinimin e punonjësve të tyre, kanë një vlerë të shtuar tek transparenca dhe llogaridhënia. Për shembull, nëse mund të përdor vetëm pak shifra, tek llogaridhënia vetëm ILD-ja ka bërë 22 raportime për institucionet publike për në një viti.
dhe po ashtu institucionet e tjera, të gjitha kontribuojnë pranë Ministrisë Drejtësisë për raportimet që bëhen qoftë pranë Grekos, organizatave ndërkombëtare, dhe këto janë shpeshtuar për hir të vërtetës. Transparenca ka qëndruar jo thjesht në elementet që detyron ligji, ku dhe këtu patjetër institucionet kanë pas vërtetësi, por edhe në element novator, si për shembull botimi i atyre që mund të jenë buklet ose informacioneve periodike në formën e newsletters ose e letrave mujore, me website interaktive ku ka pas video, spote, të dhëna se si mund të aplikohet, si të plotësohet formulari elektronik i ankesës e me radhë, çka tregon një drejtim të institucionit gjithnjë më shumë drejt publikut, që në fakt është dhe qëllimi i të gjithë reformës. Atëherë si konkluzione, çfarë vëmë re? Vëmë re që qeverisja e mirë, e cila bazohet tek përshtatshmëria, stabiliteti, leadershipi dhe konsensusi i gjerë, prodhon reziliencë dhe qëndrueshmëri. Kemi parë te institucionet e drejtësisë aftësi përshtatëse, dhe kjo duhet vazhdoj të jetë për sa kohë probleme ka sistemi, ku institucionet janë treguar fleksible dhe të afta për të vazhduar investimin në përmirësimin e brendshëm, duke u përgjigjur krizave me zgjidhje novatore. Kemi parë stabilitet, e cila është shkalla me cilën institucioni mund të zvoglojë paqëndrueshmërinë të lindur nga rreziqet dhe mundësinë për të zbutur këto rreziqe, me disa nga masat që unë përmenda, leadership të institucioneve të reja, ku dëshirat individuale të drejtuesve në farë mënyrë mundohen të koordinohen me objektivat e institucionit. Konsensusi politik nuk mund ta theksojmë mjaftueshëm sa rëndësishëm është, dhe besoj në këtë tryezë morë rëndësinë e duhur. Është baza për të patur një reformë të suksesshme si nga pikpamja buxhetore ashtu dhe administrative. Dhe së fundi unë do të thoya që zhvillimi institucional dhe ndryshimi i brendshëm institucioneve, që nga mentaliteti, mënyra e drejtimit, do të jetë rruga e duhur për të bërë një ndryshim të shoqërisë në vlerat institucionale dhe shtetin e së drejtës. Unë mundova të bie shumë shkurt, por jam e hapur për çdo koment dhe pyetje shtesë. Në fakt, kjo është ajo që unë desha të thoja, duke qenë se ne kemi një event hibrid për shkak të masave ndaj Covidit, kemi pjesën më të madhe të audiencës tonë, kemi online, kështu që kam një thirrje për audiencën online, po kështu edhe për audiencën prezente këtu. Nëse keni pyetje në lidhje me raportin që Fioralba prezantoi, po kështu pyetje për panelistët tanë në lidhje me prezantimet e tyre që tashmë do të vijojnë, ju lutem na thoni dhe unë do t'i marrë këto pyetje në kohë reale dhe do të kem mundësi që t'u drejtoj panelistëve. Për sa i përket raportit Fioralbës, jam e sigurt që shumë shpejt do të jetë në faqen e Institutit për Bashkëpunim dhe Zhvillim, ku ju mund ta lexoni edhe ta shkarkoni për më shumë detaje. Unë në fakt duhet ta hap tani panelin për diskutim dhe duhet të kam në fakt një pyetje të përbashkët për 3 panelistët e tjerë. Duhet ta nis me zotin Krasniqi, duke theksuar nëse keni ndonjë koment për raportin e sapo prezantuar, jeni më së mirëpritur për ta bërë, por ajo që do doja që ju të fokusohet është fakti se si monitorues vetë i këtij procesi të vetingut. Çfarë ju keni parë si sfidën kryesore për sa i përket ngritjes së institucioneve të reja? E këtu nuk flas vetëm për institucionet e përhershme, por edhe për ato të përkohshmet. Faleminderit. Në fakt përqen edhe me drejt për drejt edhe me korrekt. E para ne po diskutojmë institucionet të cilat sapo janë ngritur. Edhe madje nuk janë ngritur 100%. Do thotë që për të gjykuar institucionet që janë qëndrueshme duhet i provojmë për të funksionojnë. Ne sapo janë ngritur. Dhe si të tilla do duhet kohë për të parë nëse ata funksionojnë. E dyta, disa prej tyre tani kanë 10 orë rotacion, kështu që do duhet shohim si funksionon kjo gjë, dhe kush do jetë pritshmëria e ardhshme në mënyrë që pastaj të arrijnë të shbejnë dallimin midis tyre. E treta, ne kemi pasur nece paralele që nuk ka qenë gjithmonë me pika takimi midis vullnetit politik të imponuar nga faktorët perëndimor për miratimin e reformës drejtësi dhe mungesës mekanizmit mbështetës. Nëse ju mendoni deklaratat e ministrave të drejtësisë në parlament ka qenë ne kemi gjitha gati, buxhet gati, zyra gati, gjithçka gati, vetëm duam votohen në parlament. Dhe kur është votuar në parlament ka dalë që as nuk ka zyra, as nuk ka staf, as nuk ka para, as nuk ka ekspertizë. Dhe sot që ne flasim, ka ende institucione që nuk janë nxjerrë aktën në ligjore që duhet të nxjerrë që në muajt e parë të funksionimit të tyre. Kanë miratuar disa raktesh, unë po marr pjesën për cilën ka interes dhe publiku, po i marr një për shembull konflikti interesit. Është mirë që është miratuar, por në fakt 3 prej atyre që kanë miratuar janë në hetim nga inspektorati për konflikt interesi. Çfarë do thotë që është tjetër ta miratosh dhe tjetër të krijosh një standard të vlerësimit dhe të respektimit të këtyre parimeve.
Po të merrni edhe historinë e atyre institucioneve, përbet me përjashtim të programit të përgjithshëm që ka pasur zyre, të gjitha institucionet kanë lëshuar banesë. Ka nisur nga Pallati i Kongreseve dhe pastaj i kemi shpërndar ku kemi mundur në për Tiranë derisa i kemi gjetur nga tashmë disa zyra. Do të thotë që në mënyrë automatike ne diku i kemi braktisur ata në misionet e tyre të parë, duke pritur që ata të kenë një sjellje krejt tjetër, por nga ana tjetër duhet të kuptojmë që ne jemi vend i varfër dhe sistemi i drejtësisë është pjesa më e paguar e Shqipërisë. Dhe janë më të paguar, shumë më të paguar se edhe drejtuesit politik shtetit. Dhe në një vend të tillë të varfër, ku pritshmëritë ndaj drejtësisë është mëdha, besimi publik ka qenë i madh, ju them të drejtën, edhe pritshmëritë kanë qenë që këta njerëz ta justifikojnë të lloj mandati të madh kushtetues, të lloj sprovë historike, edhe të pagesë financiare me një cilësi pune shumë më të ndryshme nga ajo çfarë ne kemi parë. Ne deri sot kemi parë reformë, 5 vjet reformë, por nuk kemi parë të drejtësi. Dhe kam përshtypjen për shkuar të drejtësia, do duhet shohim jo vetëm çështjet e personelit brendshëm, çështjen e infrastrukturës, çështjen e teknikaliteteve të brendshme të halleve të tyre, po duhet shohim një lloj çasti strategjik të tyre. Për herë të parë në 5 vjet institucionet janë takuar bashkë para praninë ndërkombëtare, mos gaboj në fillim muajit shtator. Ne kemi miratuar një dokument që nuk është bërë publik, por që është hera e parë që takohen. Ndërkohë që donatorët ndërkombëtar, sa herë që ata kanë kërkuar, ju kanë dhënë përkrahje, madje ju kanë dhënë përkrahje shumë të madhe. Kur ne kontaktojmë donatorët, na thonë që ne kemi një problem, se secili prej tyre propozon projekte paralele. Për të hequr sistemi duhet të kooperojnë institucionet njëra tjetrën. Programi përgjithshëm me drejt në takimin e fundit që u bëm 5 vjetori tha, duhet kemi sistem elektronik unik të gjithë bashkë me teknologjinë e re, jo secili të propozojë diçka ndryshe. Dhe nëse ju merrni dhe mënyrën se si ata punojnë, se si marrin vendimarrjen, qoftë edhe faqen e internetit të tyre. Asnjë institucion nuk i ngjan njëri tjetrin. Secili ka bërë projekt vetë, secili ka metodikën vetë, çfarë do të thotë që institucionet kanë nevojë të fitojnë një lloj pjekurie. Është vërtet që po themi deri tani nuk kanë bërë, nuk kemi parë vendimarrje negative në kuptimin e skandaleve apo gjëra të tilla, do thotë shqiptarët ndjen mirë që një numër zyrtarësh korruptuar janë larguar nga sistemi, por kjo nuk është ajo pritshmëria që ka publiku, pritshmëria është krejt tjetër. Ne duam shohim një sistem drejtësie funksional dhe të besueshëm. Dhe ende nuk është funksional dhe ende nuk është i besueshëm. Pastaj për shkurt tek elementet e tjerë, aty ka një sër lloj zyrtarët e lartë, siç marrin dekoratat e meritës dhe kanë bërë disa punë të mira, marrin në përgjegjësinë kryesore. Por kur ke organe kolektive, e ke vështirë të marrësh përgjegjësi, sepse vendimet merren me vota. Kur je institucion vetë nominal, është ndryshe. Po nga ana tjetër ne shohim që individ që kanë qenë aty janë shkarkuar nga vettingu. Dhe nga ana tjetër shohim individ që janë në sistem drejtësisë kanë konkurruar për postet të reja në drejtësi, ndërkohë që vazhdojnë të jenë drejtues të institucioneve të reja të drejtësisë, që është paradoks i madh. Ne kemi zgjuar mandat kushtetues, minimalisht konsumojnë mandatin për cilën kanë marrë para se të konkurrojnë për organet tjera. Janë disa detaje për cilat kanë interes publiku dhe ne duhet të jemi shumë më realistë kur kemi çaste ndaj reformës, në mënyrë që ta bëjmë reformën më të prekshme, më të sinqertë dhe më funksionale. Në raport me drejtsinë, unë vërtet ju falenderoj për mundësinë që na jepni, edhe që ti diskutojmë, por ju e dini që shoqëria civile ka ca përfaqësues në institucionet e drejtësisë, të cilët nuk kemi takuar kurrë dhe normalisht nuk na kanë kontaktuar asnjëherë, përveç se kur kemi bërë një kritikë publike. Çfarë do thotë, edhe njëjta gjë ndodh me ata që kanë shkuar nga bota akademike. Çfarë do thotë që transparenca ka një standard dhe nuk mund të themi ne që ka rritje transparencë, se pyetja është nga është nisur që ka rritje. Aty ka një program transparence dhe çdo institucion është detyruar ta respektojë atë program. Fakti që nuk e kanë respektuar disa dhe disa po, do thotë ka një problem sistem. Nuk ka qenë këtë faktor përcaktues në vlerësimin e përgjithshëm, por nga ana tjetër po i marrë edhe detaj. E dini sa miliona paguajmë ne për zyrtare që humbin në sistemin e parë vettingut ose edhe janë pritje derisa të marrë vendim në nivel i lartë, ne paguajmë miliona. Çfarë do thotë që kur u bë reforma u bë gabim edhe në këtë pikë. Ne largojmë njerëz për korruptuar dhe vazhdojmë të paguajmë me taksa tona miliona, ndërkohë që do kishte dy zgjidhje, ose baza ligjore do duhet shikojë, edhe mund ta rishikojmë ata tani me qenë se të kërkohet ndryshimin kushtetut, ose ana tjetër do duhet që vettingu të respektojë afatin kushtetues dhe ligjor për vettingun. Nuk mundet një individ të zas 2 vjet e gjysmë verifikimi i dosjes. Ne ndodhim një vend me 3 milion ku dolën bulevard ta bën çdo njeri CV-n tënd dhe i di pronat e tua, i di gjithçka. Si është mundur që ne kemi subjekte që kanë 1-2 vjet që presin rradhën? Çfarë do thotë që krijohet një hendek i madh, krijon një problematik dhe ne nuk arrim dot ta kuptojmë nga jashtë nëse kjo problematik vjen për shkak të hapësisë, për shkak një lloj sistemi të ri klientelistë që po krijohet, apo për shkak se kemi krijuar aq shumë institucione të pavarura sa e bërë tërësisht pavarur nga njëri tjetri dhe tërësisht pavarur edhe nga interesi publik.
Afrim, në fakt ne na ka ardhur një pyetje nga audienca online për sa i përket fjalës tuaj dhe pyetja është, domethënë ju thoni që mbështetja financiare është fokusuar tek personat më shumë se sa institucionet. A mund të elaboroni pak më shumë këtë? Jo, ideja është që mbështetja financiare ndërkombëtare është dhënë në mënyrë të vazhdueshme. Problemi është që kush nga institucionet ka pasur kapacitet dhe aftësi për paraqitur projekte dhe gjëra të ndryshme. Në ndjeninë tonë, kur utilizoni raportet e VE-s, është një nga donatorët kryesorë dhe shifrat që ata japin për mbështetjen e raportit të tij janë shifrat më të mëdha që financohen sot një reformë tjetër nga gjitha reformat që ndodhin në Shqipëri. Çfarë do thotë, nuk e shoh problemin që kanë munguar parat për të bërë reformën ose për t'i dhënë jetë reformës. Është një mekanizëm tjetër që ka munguar dhe unë i përsërita gjitha, domethënë, qoftë ky lloj koordinimi, qoftë edhe qasja strategjike, qoftë edhe kjo lloj ideja ku do jetë drejtësia, u prezantua nga Ministria e Drejtësisë, drejtësia 2030. Por ne duhet dim në 2030-ën do kemi vërtet institucione tërësisht funksionale apo do na thuhet që në një drejtim do i mbushim institucionet, do arrijmë ta bëjmë rotacionin deri 2030 dhe pastaj për t'ia dëshojmë, sepse deri tani asnjë nga institucionet nuk i jasën një tjetër as me ritëm, as me mënyrë organizimi, as me sistem kontrolli, as me sistem buxhetimi. Edhe raportimet e parlamentit, nëse merrni seancat e kërkesës për buxhet, janë banalizuar nga politika, se në vend që politika në marrin premtimin që thanë këllin po do i përkrajmë, ju dini që këtu në debatin e historisë shoferësh edhe karburanti që nuk ka sens që parlamenti ta banalizojë dhe reformën drejtësinë të llojit të thamesh. Kështu që kush mund të ishte zgjidhja? Unë besoj që një nga arsyet kryesore ka qenë që pasi u bë reforma në drejtësi, ne ja besuam amerikanëve dhe VE-s. Dhe i thamë bëni ju ç'doni me reformën, është e juaja, ne thjesht po duar të përkasim. Dhe ne nuk krijuam një mekanizëm që koordinon, që pyet, që mbulon hapësirën e ngelur bash dhe që kujton institucioneve, i bën një kujtesë, duhet bërë kjo gjë, duhet bërë kjo gjë, shafati për të gjë etj. Ministria e Drejtësisë nuk e luan të rolin. Ministria e Drejtësisë ma jesh konflikt interesi. Një detyrë ka pas Ministria e Drejtësisë, siguroj ambient dhe anën teknike dhe siç po rezulton nuk e ka bërë dot, pavarësisht se kemi shumë ministra, dhe e dyta bëj hartën gjyqësore ta miratoj dhe siç e dini është headline për të tretin vitrallas dhe nuk e ka bërë. Dhe askush nuk e di është një nga sekretet shtetërore në Shqipëri se kush është harta, që duhet ishte dokument publik për të diskutuar. Kështu që nëse i shohim këtë këndvështrimi, unë nuk po them që gjërat janë negative. Gjërat janë në proces, janë në tranzicion dhe pritshmëritë tona dhe nevojat tona dhe prioritetet tona kombëtare janë që gjërat në shojnë me ritëm më të shpejtë dhe me çaste më strategjike. Faleminderit Afrim, tani duhet të jap fjalën Eridës. Është pak a shumë e njëjta pyetje. Domethënë ju nga puna që keni bërë me monitorimin e kësaj reforme, çfarë shikoni si sfidat më të mëdha dhe nga ana tjetër çfarë duhet bërë për të përballur këto sfida? Faleminderit Fationa, së pari përgëzoj CDI-n për këtë veprimtari shumë serioze dhe shumë të rëndësishme që po realizon, edhe eksperten që ka realizuar studimin për sa i takon nevojave të institucioneve të sistemit të drejtësisë, një studim në fakt që është i pari i këtij lloji, pra nëse ne kemi monitoruar performancën e institucioneve të sistemit të drejtësisë dhe aspektet të lidhura kryesisht me problematikat që ato kanë shfaqur në kuptimin e objektivave që duhet të përmbushnin, tashmë ky raport hedh më shumë dritë mbi nevojat në pikpamjen buxhetore dhe burimet njerëzore edhe të infrastrukturës dhe logjistikës së këtyre institucioneve. Ajo çka unë në fakt do të theksoja që në fillim është pa diskutim që burimet njerëzore dhe financiare përfshirë dhe infrastrukturën janë shumë të rëndësishme në drejtim të performancës që një institucion duhet të ketë. Ashtu sikurse burimet që edhe organizatat e shoqërisë civile duhet të kenë për të monitoruar këto institucione sërish janë të rëndësishme dhe ka një handicap që ne vërem në raport me institucionet. Kur ne i monitorojmë institucionet, na shfaqet në plan të parë, në drejtim të mangësive që ato kanë për përmbushjen e detyrave të tyre, pjesa e buxhetit, infrastrukturës dhe burimeve njerëzore. Ama kur ne ndërmarrim një iniciativë monitorimi, qase që kemi nga institucionet, kur i kritikojmë është që ju e bëni këtë gjë për një projekt të caktuar apo për faktin se mbështeteni nga një donator i caktuar. Pra nëse institucionet thonë sikur e fjalë faktin e mungesës së burimeve njerëzore dhe financiare, kur shoqëria civile punon, nuk merret në konsiderat vetë nevojat që kanë organizatat e shoqërisë civile për ta patur ekspertizën më të mirë dhe për të mundësuar realizimin e një monitorimi sa më objektiv, transparent dhe të përgjegjshëm në raport me institucionet. Dhe në këtë kontekst, ajo që unë do doja të thosha është që vërtet të vështirësi ekzistojnë, por duhet të kemi parasysh që Shqipëria është një vend i varfër.
Pra ne ndërmorëm një prej reformave më të rëndësishme të reformimit të sistemit të drejtësisë. Kërkuam që funksionarët e rinj të sistemit të drejtësisë të shkëputeshin nga politika dhe nga lidhjet të cilat mund të ishin të dëmshme në pikpamjen e korrupsionit apo shpërdorimit të detyrës, dhe në vetveten nuk do duhet të jetë në vlerësimin tim kur e fjalë fakti që kemi apo s'kemi buxhetin e mjaftueshëm, sepse pavarësisht nevojave që këto institucione kanë, për sa i takon buxheteve apo dhe burimeve njerëzore, do duhet parë përtej. Mund të rrisim rrogat, mund të rrisim numrin e stafit, por në fund a i kemi luftuar korrupsionin dhe a mos ndoshta korrupsioni vjen duke ofruar më shumë se efektivisht ose më saktë duke paguar dikë më shumë. Ky është një problem fakt që kërkon një analizë më të kujdesshme, por shqetësimi kryesor në raport me institucionet e reja tashmë është që këto nuk janë më institucionet e reja. Pra sfida kryesore e institucioneve të sistemit të drejtësisë kur ato u krijuan ishte fakti që u krijuan me vonesë. Për shembull, këshillat u krijuan në vitin 2018, në dhjetor 2018-s duhet ishin krijuar 2 vite më përpara. SPAK u krijua në dhjetor të 2019-s, duhet ishte krijuar sërish më përpara dhe u përballën me një ngarkesë të konsiderueshme, patën ato vështirësi që patën në drejtim të infrastrukturës, buxhetit dhe burimeve njerëzore, por tashmë e kemi tejkaluar ose kemi kapërcyer atë periudhë tranzitore, jemi në vitin e 2 ose të 3 të punës së këtyre institucioneve dhe gjithmonë kur flasim në drejtim të pagave, të personelit, për pos rëndësisë që kanë këto elemente, duhet të shikojmë objektivitet, për shembull, këshillat përbohen nga 11 antar, funksionar të lartë të cilët paguhen dhe kanë paga relativisht të larta në raport me pjesën tjetër të administratës publike. Duke qenë se përbohen nga 11 antar, 6 prej cilëve janë magjistrat dhe 5 janë jo magjistrat, atëherë ka shumë gjëra që me një menaxhim më të mirë të situatës mund të ishin rikuperuar. Për shembull, diskutimi që shtrohet për aktet normative të këshillave, që ato mungojnë. Jemi në vitin e 3 tashmë, po i afrohemi vitit të 3, po përmbyllim vitin e 3 më saktë të krijimit të Këshillit Lartë Gjyqësor dhe Këshillit Lartë të Prokurorisë. Ndaj mungesa akteve normative do duhet ishte adresuar më herët, pavarësisht vështirësive apo nevojave për ekspertizë që këto këshilla mund të kishin. Me një menaxhim më të mirë të vetë antarësisë së këtyre këshillave për të hartuar rregulloren e brendshme të institucionit. Vërtet, kjo rregullore mund të shikohet dhe ndoshta nuk do të ishte dokumenti më ideal i mundshëm, por 3 vjet dhe ende nuk kemi një rregullore për shembull të Këshillit Lartë Gjyqësor deri para pak muajsh, nuk e di nëse ka zhvillime në këtë drejtim, mendoj që do duhet të kemi dhe një reflektim të punës së këtyre institucioneve. Për sa i përket asaj që Floralba tha në fakt lidhur me leadershipin që kryetarët apo përfaqësuesit e këtyre institucioneve kanë ide shumë të mira dhe kjo është shfaqje e leadershipit. Kjo është në vlerësimin tim një anë e medaljes. Ana tjetër e medaljes nuk është të mbetemi thjesht tek idet. Pra të shfaqim idet tona dhe dëshirat tona, do duhet që ato t'i konkretizojmë. Pa diskutime ato vështirësi që në fakt institucionet e sistemit të drejtësisë i kanë, por me një menaxhim më të mirë të burimeve të tyre të brendshme, mundet që këto ide të çohen përpara, sepse problematikat vijojnë të jenë prezent dhe unë dëgjova me shumë kujdes në fakt ministrin e drejtësisë, zotin Manja, kur tha që vakancat që janë krijuar në sistemin gjyqësor, pra të paktën në shkallë të parë rreth 58% e subjekteve gjyqtarëve dhe prokurorëve janë larguar dhe kjo gjë është menduar që të kanalizohet, pra këto vakanca të adresohen me pranimet në shkollën e magjistraturës. Në vlerësimin tim, kjo është me pikpyetje për aq sa Komiteti Shqiptar i Helsinkit e ka parë dhe ka monitoruar punën e institucioneve të sistemit të drejtësisë dhe mungesa e magjistratëve të cilët do të bëjnë plotësimin e vakancave të krijuara, sidomos në gjykatat e nivelit më të lartë, në gjykatat e apelit dhe në gjykatën e lartë, nuk mund të realizohet me rritjen e numrit të kuotave të pranimit në shkollën e magjistraturës, sepse kërkohet një karrierë gjyqësore, kërkohet një karrierë në jurisprudencë përpara se të shkosh në këto institucione ku do duhet të kesh, le të themi, përvojën e duhur për të mbajtur peshën e pozicionit përkatës. Dhe nëse mund të identifikoj një nevojë që institucionet e sistemit të drejtësisë duhet ta bëjnë në bashkërendim edhe me Ministrinë e Drejtësisë, është të identifikojnë
burimet njerëzore që ne kemi në dispozicion për të bërë plotësimin e vakancave që janë tepër shqetësuese nga pikpamja e aksesit të qytetarëve në sistemin e drejtësisë. Nuk mund të presim dhe 3 vite të tjera sa të rritet akoma më shumë numri i magjistratëve që qytetarët të marrin drejtësi nga gjykatat e shkallës parë, nga gjykata e apelit dhe nga gjykata e lartë. Është shumë kohë e humbur dhe kjo kërkon krijimin e një databaze, atë që ne nuk e bëm kur Komisioni Venecias na pyeti në vitin 2015 dhe i tha shtetit shqiptar, a i keni burimet njerëzore të mjaftueshme për ngritjen e gjithë këtyre institucioneve të reja të sistemit të drejtësisë që do bëjnë check and balance, dhe ne dham një përgjigje të nxituar. Përgjigjja joni ishte po, por nuk e kishim bërë efektivisht të analizë. Tashmë që kanë kaluar 5 vite nga zbatimi i reformës në sistemin në drejtësi, analiza e burimeve njerëzore përtej sfidave të tjera me të cilat po përballet sistemi i drejtësisë është pika parësore dhe jam shumë dakord me atë që zoti Krasniqi tha, harta gjyqësore, harta re gjyqësore, pse nuk ka transparencë, përse shoqëria civile nuk po konsultohet lidhur me këtë dokument dhe a mos duhet që kur bëjmë diskutime të tilla ashtu sikurse CDI na ka ftuar në këtë tryezë, edhe nga politikanët tanë të dëgjojmë që përveç ekspertizës ndërkombëtare duhet të ndërthurim edhe ekspertizën vendase që reformat janë më impaktuese dhe ne të mundohemi të bëjmë më të mirën të mundshme për të sjellë zërin e qytetarëve në sfidat dhe vështirësitë që paraqiten në kuadër të reformës në sistemin e drejtësisë. Rita, faleminderit, vërtet shumë ide interesante edhe sugjerime që ju ndat sot me ne. Në fakt ne kemi marrë një pyetje nga publiku, por të lutem të shfrytëzojmë vetëm 1 minutë për shkak se duhet i lëm kohën edhe zotit Dyrmishi për të bërë prezantimin e tij. Pyetja është, ju thoni që planifikimi i reformës dhe i punës së institucioneve të reja është bërë shkëputur nga konteksti. Do me të mund të elaboroni edhe mund të shtoni diçka më shumë në lidhje me këtë. Shumë shkurt, kur filluam të përzgjedhim funksionarët e parë tek institucionet e vettingut, tek këshillat e lartë gjyqësore, tek këshillat e lartë të prokurorisë, në monitorimin që ne kemi bërë, vumre që një pjesë edhe këtyre funksionarëve nuk arritën të përmbushin kriteret e eksperiencës të përvojës që nevojiteshin, kriteret këto të vendosura në kushtetut. Dhe shumë persona u penalizuan, përfshi këtu dhe studentë të cilët kishin përfunduar studimet e shtetit, punonin si gjyqtarë dhe prokurorat dhe donin të jepnin kontributin në Shqipëri. Dhe praktika vërtetoi që këto kritere ishin pothuajse tepër të vështira për të përmbushur, por nga ana tjetër jo detyrimisht plotësimi i këtyre kritereve mund të garantonte cilësi dhe integritet tek ta funksionarë. Faleminderit edhe një herë. Tani duhet t'ja jap fjalën zotit Dyrmishi. Zoti Dyrmishi, në monitorimet tuaja të institutit që ju drejtoni, cilat janë këto sfida kryesore dhe a bini pak a shumë dakord me kolegët? Po, patjetër. Në radhë parë edhe unë gjej rastin falenderoj organizatorët për këtë takim të rëndësishëm, pasi jep mundësinë edhe për të komunikuar me publikun opinionet tona. Sigurisht që edhe ne jemi marrë me monitorimin, po edhe me mbështetjen e procesit të reformës në drejtësi. Faktikisht ajo që ne kemi konstatuar dhe kemi paraqitur në raportet tona që fillim ka qenë 2 aspekte. Një mos përputhje midis retorikës politike për sa i përket reformës dhe planifikimit të reformës. Reforma sigurisht ka çdo reformë ka një motiv politik, një mbështetje politike e cila në vetvete u konsiderua si sukses kur u arrit, edhe pse kishte dakordsi që reforma në drejtësi duhej kryer sepse nuk mund të vazhdonte në atë mënyrë, por që u pa shumë shpejt që planifikimi i burimeve, financimi dhe menaxhimi ishte shumë i dobët dhe vetë dy komponente mjafton që të ekzaminohen këtu. Vetë fakti që edhe sot konsiderohet si surprizë dhe përdoret mënyra e foljes habitore që na dolën më shumë prokurorë dhe gjyqtarë që cilët nuk plotësonin, cilët do duhet të shkarkoheshin. Pra që do të thotë që kur u përcaktuan dhe do duhet që të bëjmë zgjidhje emergjencë që shpesh ndodh në Shqipëri duke improvizuar, përfshirë edhe shtimin e numrit, që do të thotë që paraprakisht kur u parashikuan kriteret e vettingut dhe kur parashikuan kriteret e institucioneve të reja, të cilët do të mbusheshin vetëm me do të përcoheshin vetëm me gjyqtarë dhe prokurorë të cilët do kishin kaluar vettingun, duke u bërë një analizë paraprake, sepse dhënat e ILTKP-s aty ishën, për të parë se duke marrë dhe metodologjikisht dhe këtu
përsëri mund kërkojnë ndihmë qoftë huaj, qoftë vendase për të marrë, si thua, në mënyrë një monstër nga ato që ishin aty, për të parë se kush ishin gjasët, se pikërisht çfarë ndodh tash, duke vendosur që duke pasur parasysh kriteret për plotësimin e vendeve vakante, që dhe kjo konsiderohet si sukses sepse ishte duke qenë se është më shumë gabim njerëzor, nuk mund të quhet si sukses, duke parë shkallën e lartë të rrëzimit, që faktikisht këto mund të verifikoheshin shumë lehtë, duke analizuar në të përshpejtuar një mostër prej 20, 30, 50, dhe do të thuaj që okay, do mund të ulej që në krye të herës kriteret, pra nuk vendosej 20 vjet, sepse gjasat ishin që ata që kanë më shumë kohë në sistem ta zënë të kenë më shumë shanse që korrupsionin, dhe kjo mund të rregullojë dhe të vendosej të rishikojshin kriteret në funksion të funksionalitetit, jo domosdoshmërisht të penalitetit, i cili përsëri ka zëra të ndryshme të cilën nuk po ndodh, pra sepse procesi ka qenë administrativ dhe ka, si thua, nga opinioni publik kërkesa që të vazhdojë të vazhdoj hetimi penal për këta persona të cilët kanë abuzuar me detyrën. Por kjo është çështje tjetër. Nga ana tjetër, për shembull, siç edhe doli në raport, në një moment caktuar, papritur, ndërkohë që me institucionet u krijuan me vonesë, gjendet që KLP-ja nuk ka zyra. Imagjino sikur të ishte krijuar në kohë. Pra, ajo dobësia që thashë dhe vazhdon të jetë sfidë e reformës është mungesa planifikimit fillestar, improvizimi i vazhdueshëm, bërja e gabimeve zinxhir, e cila në këtë mënyrë mund të vazhdojë edhe shumë kohë. Dhe në këtë aspekt, për të kthyer tek roli i organizatave të shoqërisë civile, është pikërisht në radhë parë evidentimi i këtyre lloj problematikave. Ne për shembull në një raport që kemi prezantuar para 3 vjetësh në Ministrinë e Drejtësisë, parashikuam që ngritja e SPAK-ut do të zgjaste sipas duke analizuar të gjitha afatet ligjore 56 javë. Sigurisht raporti u prit me skepticizëm dhe thanë që kjo SPAK-u do krijohet që në shkurt të 2019-s. Faktikisht jo 56, por ka kaluar 100 më shumë se 2 fishit dhe pastaj dhe çështja ishte që ajo analizë nuk u mor parasysh për të thënë që cilat mund të ishte ndërhyrja për të paraprirë këtë rezultat. Tjetër është elementi që përmendi afrimi i strategjik. Domethënë, një nga problemet që ka pasur reforma dhe ne jemi munduar si thua, jo vetëm monitorojmë, por dhe të asistojmë, duke parë rol e institucionit, por duke mentoruar dhe opinionin publik përmes sondazheve, ka qenë që pikërisht të ngushtojmë këtë hendek që ekziston midis retorikës politike dhe pritshmërive. Sepse kjo e ka dëmtuar procesin. Pra, në një moment caktuar reforma u paraqit si gjithsej gjithçka, dhe njerëzit cilët prisnin rezultate nuk po i prisnin. Dhe shpeshherë opinioni publik, jo shpeshherë, por faktikisht është rregull që krijohet në bazë të informacionit që ka dhe çfarë shef në praktik. Dhe pjesa që ka të bëjë me informacionin është ajo që përmendet e Rita, komunikimi. Dhe ne kemi mbështetur institucionet me hartimin e strategjive të komunikimit për të kuptuar në mënyrë metodike se çdo të jetë komunikim strategjik dhe përgatitur dokumenta që ata të paktën atë pjesë të publikut i cili mosbesimi i cilëve mund të buronte nga komunikimi jo i mirë, ta adresonin. Pasi pjesa e performancës vazhdon të ngjelet problem dhe një nga elementet që ne sipas vlerësimit të fundit organizacion për barometrin e sigurisë, ku aty mat opinionin publik për çështje sigurisë dhe të drejtësisë, është që në vite, nga viti 2019, ne shohim një rënje të besimit të opinionit publik. Do të thotë që deri në vitin 2019, kur reforma drejtësisë ishte akoma retorik, opinioni publik besonte më shumë. Ndërkohë, nga momenti që institucionet kanë filluar të funksionojnë, besimi ka rënë. Pra kjo është një sfidë e përbashkët, mendoj unë, qoftë edhe institucioneve, qoftë edhe organizatave shoqërisë, sepse faktikisht institucionet janë pjesë e shoqërisë dhe ne kemi obligim që i mbështesim ato, si thua që të së bashku të adresojmë këto sfida që përmenda duke përmirësuar qoftë kapacitetet planifikuese, qoftë kapacitetet komunikuese, qoftë si thua zgjidhjen në praktike të çështjeve duke kontribuar siç është rasti i hartës elektorale, sepse shpeshherë institucionet tona publike i mungojnë studimet, informacionet e tjera dhe marrin vendimin dhe pastaj mbas marrin vendimin thonë çdo bëj. Faleminderit zoti Dyrmishi për prezantimin tuaj. Unë në fakt gjej rastin t'ju falenderoj
të gjithë mbaroj. Vërtet, do me thënë, mua më vjen shumë keq sepse patëm edhe më shumë pyetje nga publiku, por koha ishte e shkurtër. Mbase kjo është në fakt një augur i mirë, që vjen edhe si nevojë e pasës së këtyre diskutimeve sa më shpesh të jetë e mundur. Kështu që besoj që CDI-a mund na krijojë mundësinë në të ardhmen e afërt që të mblidhemi përsëri dhe të diskutojmë në lidhje me këtë çështje. Faleminderit edhe një herë për kontributin tuaj dhe shihemi së shpejti. Faleminderit.